Mbrëma. Ka ndodhur disa ngjarje këtë javë, përveç faktit që asteroidi nuk e preku tokën, nuk pati rrezik që ta godiste atë, është tronditur një pjesë e mirë e opinionit shqiptar ditët e fundit nga dy vendime të drejtësisë shqiptare, ai për 21 janarin dhe vendimi për Gërdecin. Duket se gjithsesi opinioni publik është i mbushur me informacione të tjera, edhe të fushatës elektorale që pothuajse kanë nisur nga partitë, veçanërisht ato të mëdha. Për këtë do të flasim sot për programin për rilindjen kombëtare të Partisë Socialiste me sekretarin për rilindje dhe emigracionin Erjon Veliaj. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët sonte. Mirë se gjej, faleminderit. Do të shpresoj shumë të jetë një bisedë drejt për drejt me pyetje dhe përgjigje, për të cilat do të kem edhe ndihmën e dy analistëve, Lutfi Dervishi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët dhe Eduard Zaloshnja. Mirëmbrëma. Meqense i nisa me drejtësinë zoti Veliaj, çfarë do të bëj Partia Socialiste për sistemin e drejtësisë? Kur të vinë në pushtet, nëse vjen në pushtet pas zgjedhjeve të 23 qershorit, nisur dhe nga deklarata e kryetarit partisë suaj zoti Rama se drejtësia tashmë ka vdekur. Dhe a mban ndonjë përgjegjësi Partia Socialiste për nivelin ku gjendet drejtësia sot? Sepse një pjesë opinionit mendon se zoti Berisha nuk e ka bërë vetëm gjithë të katrahur që ju akuzoni. Spari, ajo që kemi deklaruar është që këto procese jo vetëm që nuk janë mbyllur, në fakt nuk kanë filluar gjykimin e tyre. Dhe gjithmonë ka elemente të cilat nëse sillen në vëmendje të proceseve gjyqësore, këto procese mund të rihapen dhe do të rihapen. Ajo që ne besojmë që mungon, nuk është çështje e dijes për dhënë drejtësi ose aftësive të gjyqësorit për të zbatuar ligjin. Ajo që ne shohim është që s'ka vullnet. Dhe një pjesë e pengesës, ashtu siç del nga të gjitha raportet, është pjesë e vullnetit politik. Nëse do të kishte një vullnet politik, atëherë këto gjëra do të ishin zgjedhur dhe këtu nuk e kam shqetësimin vetëm në ato çështje ku është implikuar Partia Socialiste, siç është 1 janari apo çështi që ne kemi mbështetur publikisht për zbardhjen e tyre, siç është çështja e Gërdecit që kanë pasur një ngarkesë politike për shkak se janë përfshir zyrtarë të shtetit shqiptar, ministra të shtetit shqiptar, familjar të kryeministrit të Shqipërisë, po dhe për çështje të tjera. Në qoftë se sot Transparency International boton sondazhin e tyre vjetor dhe nuk është çështje opinionit të opozitës. Sot ka një konsensus publik që në Shqipëri nuk ka drejtësi. Jo se këta njerëz nuk kanë dalë me të gjitha dhjeta nga kurset e tyre të juridikut apo të magistraturës, por sepse ka një presion konstant ndaj gjyqësorit. A janë këta njerëz absolutisht pasur? Jo, unë besoj që nëse shikon deklarimin e tyre të pasurive, njerëzit kanë shumë pikë pyetje se si mund të jesh sot gjyqtar me rrokë shtetit dhe të kesh 5-6 vila në Shqipëri. Kështu që unë besoj që do të duhet një plugim total i këtij territori që quhet drejtësia shqiptare. Ka Jo, mund të pyet çfarë do thotë plugim? Ajo po para se ti përgjigjem kësaj, ju thatë a mban përgjegjësi Partia Socialiste po pyet një 30 vjeçar për ardhjen në fillim të Partisë Socialiste në pushtet 16 vjet më parë, s'u bë 8 vjet kjo dhe 8 vjet ajo, kështu që mënyra se si funksionon politika, si funksionon jeta në përgjithësi është duke shkuar përpara. Nëse diçka nuk na pëlqen tani, ta ndryshojmë përpara. Nëse më pyet se çfarë ka bërë Partia Socialiste kur unë isha 14-15 vjeç, mund mos ketë qenë perfekte, por për të gjithë bëjmë dakord për një gjë. Ka qenë shumë më mirë se sot. Dhe perceptimi qoftë për drejtësinë, qoftë për sigurinë publike, sot ne jemi në një situatë në Shqipëri ku shumica e vajzave dhe nënave kanë frikë të veshën vathe dhe varse. Një pasiguri, e tillë është anormale. Çfarë nuk kuptojmë ne? Çfarë nuk kuptojmë ne me plugim? Spari, një çlirim të presionit politik. Ne nuk besojmë që një drejtor policie duhet të implikohet në presion ndaj gjyqtarëve. Ne nuk besojmë që duhet kemi gjyqtar, të cilët edhe sot që është hequr imuniteti, në cilën ne ishim në një presion të jashtëzakonshëm, sot nuk ka asnjë procedim. Ne kemi raste sot konkrete ku Ministria e Drejtësisë sillet vërdall dhe KLD-ja sillet vërdall, sepse nuk arrin të gjejnë dot një gjyqtar që ka lëshuar një kriminal nga burgu. Kjo është anormale dhe nëse ka vullnet politik në një vend ku nuk shpëton asnjë sekret, asnjë thashë them, shpëtohen kriminal të rëndësie të lartë dhe gjyqtar që nuk u gjend kanë dhe u smurkan pafundësisht. Dhe unë besoj që nëse ka një vullnet politik, ka një rrugë dalje dhe kjo është ajo që propozojmë. Okej, Zoti Dervishi, pak a shumë komenti që bëri Zoti Veliaj për mënyrën se si e mendojnë drejtësinë sot dhe çfarë do bëjnë nëse do të jenë në pushtet. Dhe a ju duket në proporcion të drejtë me vendimarrjen që u mor për shembull për 1 janarin apo dhe për Gërdecin reagimi i liderit të opozitës? Çështja e drejtësisë është delikate. Edhe sondazhet e një pasnjëshme në vitet tregojnë që është institucioni që ka besueshmërinë më të ulët të publiku. Dhe publiku thjesht shikon që metri drejtësisë, do të thënë nuk i ka centimetrat e barabartë si për atë që ka pushtet, si për atë që është i papushtetshëm. Në një farë mënyrë është ironike thënia e vjetër që drejtësi ka, por është pak e shtrenjtë.
ose një proverb grek që thot që drejtësia i ngjan peshishkës merimangës, që insektet e vogla i kap dhe i mbyt, ndërsa të mëdha nuk ka se çfarë i bën. Problemi i drejtësisë është i madh, sepse do të vinë një kohë që do të mirë do të ishte të kishte një konsensus të gjerë, nuk mund ta bëj dot të themi vetëm thjesht një forcë politike një drejtësi të mirë. Për faktin e kualitetit, dhe këto vendime që shohim sot, gjykatës parë, në fakt nuk kam pritë, po i kam pritë nga gjykata e lartë, për cilësin që ka ajo dhe për precedentet që ka krijuar. Kualiteti i gjyqtarëve do një pikë e madhe, do si mundet që me ligjet që i kemi ne sot, jo fort filter i mirë, do ka një filter shumë të mirë për të shkuar në shkollën e magjistraturës e për dalë gjyqtar, dhe s'ka filter fare dhe qëjmë njerëz, themi, pa integritet të plot profesional në shkallën më të lartë gjyqësorit. Tërë, si do adresohet, themi, maja që bën unifikimi vendimeve, që është shembulli, që shkalla e fundit, ku mund të kërkosh drejtësi në vend. Dhe kjo është një pikpytje e madhe, dhe nuk është ende adresuar. Reformimi i drejtësisë do të vinte në dy plane, ose një reformimi brëndshëm, vetë trupa gjyqësore, do të niste një katarsis, ose një mea culpa, ose nga vullneti politik. Shumë e thjeshtë, dhe do të thënë shumë e thjeshtë në kuptimin e vënjes për para përgjegjësisë, mjafton ajo që përmend Erioni, do të merr deklarimet e 10 viteve të fundit pasurisë, bëj një kontroll me mënyrën e jetesës që kanë dhe pikpyetjet janë të mëdha. Por mesazhi është dhënë drejtësisë, nuk e di sa e ka kapur, mesazhi është dhënë shtator me heqjen e imunitetit. Do të thënë që gjyqtarët nuk janë më imun ndaj ligjit. Mund të procedohen dhe mund të vinë një ditë që të procedohen për thyrje të ligjit. Unë më tepër në këtë rast i besoj një procesi them dhe një vullneti të shprehur dhe një rasteve ku të tregohet që drejtësia funksionon si për atë zyrtarin e vogël, si për zyrtarin e madh, ose të lartë, ose ta themi që rrjeta e drejtësisë është ngushtë. Dhe nuk ka vetëm është ngushtë për gjithë, nuk ka vetëm sardelet, por ka edhe peshkaqenët në një farë mënyrë. Dhe nuk e di se si do të vi tek e fundit, por sigurisht që me vullnet, me një kthjellësi në kuptimin e reformës se ku do shkosh, se s'mund ta tjetërsosh apo ta sjellësh, themi, në dinë më një herë brenda vitit parë apo brenda vitit dytë. Mund të bëhet diçka, por shoh, do të thënë që nuk është thjesht një problem i lehtë. E para, një, për pavarësinë që do të ketë gjyqësori, përjashton, të themi, qesën që do e japi ekzekutivi. E dyta, për mënyrën se si ne çojmë në shkallë më të lartë gjyqësore, gjykatë kushtetuese, gjykatë e lartë, individet. Do të thënë vetë në ligj që është ekziston tani nuk ka filtr të mirë ose nuk ka as precedent të mirë që do të garantonin kualitet në gjykim. Dhe keni përgjigje Erion? Po, kam fakt. Lutfiu me drejt shpreh shqetësimet, le themi parimore, që nuk funksionoj me drejtsin. Në fakt, ka disa shqetësime të tjera që janë krejtësisht administrative. Sot kishim një takim me familjarët e Gërdecit. Një histori që të gjithë s'kan gjelë shqiptarë pa e ditur, dhe pavarësisht opinioneve politike që kemi, është një histori që ka tronditur qenjen tonë shqiptar në vitet e fundit, pas një dyshim. Dhe sot kemi rënë në një fazë tjetër, përveç çështjeve kriminale apo penale, ka dhe një çështje tjetër ku familjarët janë duke kërkuar dëm shpërblim për humbjen e jetës. Është diçka që ndodh rëndom në kompani sigurimesh, me aksidente dhe gjëra të kësaj natyre. Kështu që supozojmë se ky është një aksident, normalisht ligji u garanton të kërkojnë dëm shpërblim për humbjen e jetës në një operacion ku ishte përfshirë shteti shqiptar. Kostoja për të hapur gjyq që kërkon dëm shpërblim është 3% e shumës që kërkohet në dëm shpërblim. Dhe Urani, që është djali i vetëm i mbetur gjallë i familjes ku humbën jetën 5 vet, shumë afër kraterit, tha unë nuk i kam 6 milion lek që vetëm ta filloj gjyqin. Kështu që praktikisht ne edhe pa i hyrë fare cilësisë së vendimarrjes, kemi vendosur një barrierë tek porta e gjykatës ku themi nëse nuk ke para, ti nuk mund të marrësh drejtësi, nëse ke para, burëm hyrë brënda. A thua se është bërë one stop shop vetëm për njerëzit që janë të pasur. Dekor, do të ndryshoni këtë, do të hishni këtë pagesë? Një nga propozimet tona konkrete ka qenë për të hequr tarifën edhe këtë, le themi, taksë mbi drejtësinë. Drejtësia duhet të jetë aksesueshme, është drejtë kushtetuese e gjithë shtetave shqiptar, duhet të jetë aksesueshme nga të gjithë, kështu që një nga gjërat e para që do të bëjmë është të heqim këtë taksë që është totalisht e paarsyeshme dhe diskriminon vetëm ata që nuk kanë, sepse ata që kanë dhe fundin për të marrë më shumë, sigurisht që mund të paguajnë fatura të tilla, por jo
një familje normale, aq më tepër familja Uranit me 5 viktima në Gërdet. Për të mbetur tek drejtësia, Zaloshnja, a mendon se mund të bëjmë më shumë Partia Socialiste nëse do të ishte në pushtet pas qershorit, duke pasur një president si Nishani dhe vetë zoti Nishani pra? Majorancës? Problemi drejtësisë Shqipëri nuk mendoj se është çështja e imunitetit, që kanë zyrtar, që kanë pasur zyrtar të lartë, po çështja e impunitetit ose më mirë në Shqip pa ndëshkueshmërisë. Nuk është rastësi që ka pas disa ministra, kanë pas çështje që prokuroria ka filluar çështje penale dhe pastaj ose vonohet dosja me 2 ditë dhe mbyllet çështja ose vonohet dosja ose hapet në një tunel, mbyllet tuneli, s'vjen dot ministri në gjyq ose ka të dhona për fëmijët e kryeministrit se mund të jenë përfshirë në afera dhe nuk hapet asnjë çështje ose një mik i ngushtë i fëmijës kryeministit është përzier në çështjen e Gërdecit dhe nuk hapet çështje. Vriten njerëz me duar në xhepa në bulevard nga garda e Republikës, dalin pa fajshëm, pra nuk është një rastësi, ka një korelacion shumë të fortë dhe nga ana tjetër kur bëhen gjyqe, ku hidhen, ku ngrihen pa di kundër përfaqësuesve të opozitës, gjykatat japin vendime të rënda për këta përfaqësues të opozitës. Kur nga ana tjetër përfaqësues të opozitës hedhin në gjyq përfaqësues të majorancës, duke filluar nga kryeministri, çështja mbyllet. Pra, ka një korelacion shumë të fortë midis veprimet prokurorisë dhe gjykatave në favor të njerëzve në pushtet. Pra, mesazhi që kemi marrë deri më sot, që ka marrë publiku, po jo vetëm publiku shqiptar, po dhe partnerët tanë strategjik si Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, është që në Shqipëri drejtësia nuk ndëshkon zyrtarët në pushtet. Tani mbetet më shumë PS-ja? Tani mbetet shihet, nëse PS-ja vjen pushtet, se sa vullnet do ketë që t'i japi një mesazh shumë të fortë gjithë sistemit drejtësisë, që kushdo që meriton të shkojnë në burg, shkojnë në burg. Kushdo që meriton dënohet me gjob, dënohet me gjob. Dhe kjo besoj, nëse PS-ja vjen në pushtet, kjo besoj do varet shumë nga predispozita që do ketë kjo parti për të vazhduar integrimin evropian të Shqipërisë. E them këtë sepse në të gjitha shtetet ballkanike që kanë avancuar, që ose janë bërë antare ose po bëhen tani si Kroacia që bëhet në qershor, kemi pasur kryeministra, ministra që mund kanë pasur merita për futjen e vendit në NATO, marrjen e statusit kandidat, dhe që të sot janë në burg. Kanë dhe llogarinë drejtësi. Pra, besoj se ka qenë një kombinim i vullnetit politik të atyre partive që kanë qenë pushtet në këto vende, por edhe i trysnisë fort të Bashkimit Evropian, që më së fundi drejtësia atje ka çuar në burg edhe zyrtar shumë të lartë duke filluar nga kryeministri. Në fakt doja vetëm të shtoja diçka për t'i dhënë një vlerë numerike arsyetimit që bëri Zaloshja. Ka shumë njerëz, le të themi që ka një bindje ndryshme politike nga imja, apo e Partisë Socialiste, cilët me drejtë thonë, ishin dhe ata që protestuan, pasta ishin dhe ata që ishin pjesë gardës. Kështu që normal që do ketë dënime nga dyja, po është çështja, është koha që ta kuantifikojmë se shpesh herë humbasim këtë. Totali i të gjithë njerëzve të procesuar dhe të dënuar, për nëse mbledh vitet dhe muajt e protestuesve, totali është rreth 40 vjet e 2-3 muaj, le të themi 40 vjet. Pra janë dhënë 40 vjet dënime për këdo që kishte ndorë një çadër edhe një shkop. Ndërkohë që kemi 0 vit dënim për njëri që kishte një automatik dhe një pistolet dhe vrau njëri me duar në xhepa ose njëri me çadër në dorë. Kështu që teksa bëjmë një bilanc të protestës, bëjmë dhe një bilanc të drejtësisë për protestën. Dhe kemi 40 vite dhëna për ata që protestuan dhe guxuan që të ngrihen kundër qeverisë dhe 0 vite për ata që vranë njerëz me duar në xhepa dhe e kishat nevojshme sepse gjithmonë themi dhe këta dhe ata, po asnjëherë nuk themi po bilanci numerik i dënimeve cili është. 40 vjet me 0 dhe këtë duhet ta dimë gjithë. Jo, atë që opinioni ka dashur nga Partia Socialiste një lloj përgjegjësie apo pse jo dhe mea culpa për atë pjesë të dhunshme të protestës, që nuk e kanë parë të paktën.
Ajo pjesë kritike ndaj protestës. Jo, nëse është shumë e rëndësishme që të shkojmë gjërat makro. Ndodhin protesta çdo ditë në botë. Duke qenë se punoj me emigracionin, punoj shumë me emigrantët në Athinë dhe jam dëshmitar i protestave jashtëzakonisht dhunshme. Dhe nuk është vrarë asnjëri në Athinë, është djegur gjysma e Athinës dhe shkatruar. Kështu që të thuash që njerëzit e revoltuar, agora ose ajo që quhet sheshi publik, pikërisht për këtë është, që në momentin kur njerëzit thonë fjala ime s'ka më vlerë, opinioni s'ka më vlerë, vota ime s'ka më vlerë, atë çfarë ka vlerë? Demonstrimi numerik i njerëzve të pakënaqur. Kështu që ky grup i njerëzve të pakënaqur për sa kohë që nuk përdori armët për të lënduar kryeministrin, nëse njerëzit sot në Shqipëri mendojnë që institucionet janë ndërtesat dhe jo bashkësia shoqërore dhe ligjet dhe institucionet që na bëjnë bashkë, atëherë ne këtu jemi dy civilizime ndryshme. Kemi një civilizim i cili jeton në kryeministri dhe mendon që ndërtesa, muri, tullat, llaçi edhe hekurat janë qeveria, ndërkohë që ne besojmë që qeveria është konsensusi i përbashkët për të bërë gjërat sipas disa rregullave. Njerëzit protestonin këtë ke qeverisje, por të thuash që kundërpërgjigja për protestën është eliminimi i agorës i konceptit sheshit publik, ku njerëzit tregojnë pakënaqësinë ose zemratën e tyre, kjo është disproporcionale. Dhe kur shikon se si njerëzit futen në parlamentin e Romës, parlamentin italian, me drejt një nga parlamentarët tha, po di çfarë parlamenti i popullit është. Nëse populli do të futet në parlament, le të futet. Dhe nëse ka inatin me një karrige, le ta nxjerrë aty inatin. Po thuash që ne mbrojmë tullat dhe muret e kryeministrisë duke vrarë njerëz, unë besoj që kjo është disproporcionale dhe si pyetje, më vjen keq. Jo, dakor, nuk mua s'mbien keq, ju vjen keq, po po ta afrohesh në tenda on instriga, po ta afrohesh në shtëpi të bardhë dhe të kesh një gur që po i gjuan ushtarit rojës atje, siguroj që të marrin jetën. Jo, kështu që jo, po. Përpara të shtëpi të bardhë, Ilvan fal. Ka ndodhur raste që janë vrarë. Fal, fal. Kur. Nuk ka asnjë të vrarë. Kur? Mi duhet të hym të gjejmë research, të gjejmë raste. Nëse ai njeriu vjen me pistolet dorë. Ja, konkretisht. Jo, vetëm kur ka pistolet, kur e mendojnë që ka rrezik real për jetën. Kujdes se po thuaj gjë shumë. Jo, pa problem, nuk kam kujdes se jam e sigurt se jam. Nuk ka ndodhur kur vritet dikush me pistolet nga. Vetëm se ka tentuar të hyjë në mënyrë dhunshme gjatë një proteste. Kur? Nuk qëndron kjo. Vetëm kur rrezikon, kur ai njeriu rrezikon, e kupton në Amerikë. Po flasim për Amerikën, jo për kryeministrin e Shqipërisë. Vetëm kur një person mund të rrezikoj jetën ose të policit, të gardës ose atëherë do mbrohet jeta. Okay. Atëherë më njëherë ai të pjesën na mori pothuajse gjithë pjesën e parë dhe kisha pyetje për programin, për prezantimin që do të jetë javën tjetër të programit Partisë Socialiste. Për rilindjen kombëtare, a do të jetë një program i detajuar që do të kenë mundësi shqiptare ta lexojnë, ta shfletojnë, ta analizojnë dhe të binden për këtë votojnë në 23 qershor? Në çonse Lutfiu mund ta më huazoj. Ne në fakt kemi botuar përpara një vit e gjysmë në fakt, një draft programit ku janë ide tona kryesore për mënyrën se si duam transformojmë ekonominë, dhe të lëvizim nga taksa e shesh në një taksë progresive, që të lëmë 97% shqiptarëve të kenë më shumë para në xhepin e tyre, se si duam të transformojmë gjithë mënyrën se si funksionon ekonomia në fshat, se si duam të transformojmë mënyrën se si sillemi me biznesin, dhe se si duam të shkojmë në një shtet i cili ofron shërbime në shëndetësi dhe në arsim, jo sipas parave që ke në xhep, ose sipas nevojës që ke për të kuruar ose për të arsimuar. Dhe për të transformuar këtë, botuam, le të themi, një skicë, 100 e kusur faqe, të ideve tona kryesore. Që nga i moment, që nga nëntori i para dy viteve, kemi pasur një proces konsultimesh, ku sigurisht kemi detajuar programin, kemi ndërtuar ndoshta paketën më të detajuar, që ka pasur në njëherë një parti politike në Shqipëri. Ma di, unë besoj që një pjesë e suksesit programit tonë, është edhe qeveria po mundohet marrë pjesë programit edhe mundohet të bëj ose një imitim le të themi të dobët ose të mundohet të implementoj nisma sigurisht të pastuduara dhe të bëra ngut. Ajo që ka rëndësi dhe besoj që meriton të kthehet është që në këto dy vite opozita shqiptare ka diktuar agjendën dhe praktikisht ka treguar ose ka caktuar agjendën se për çfarë do të flasim këtë javë. Na rezulton që qeveria nuk ka një agjendë vetëm. Nëse opozita flet për shëndetësinë dhe ka javën e shëndetësisë, qeveria është në defensiv dhe mbrohet për arritjet e saj, po me që kemi javën e shëndetësisë dhe po marrim opinionet e fundit dhe mbyllim nesër javën e shëndetësisë, duhet ju kujtoj një lajm i cili ishte në fillim të kësaj javës, edhe e një mundësi për t'i uruar shërim të shpejt deputetes Partisë Demokratike që kishte marrë fond nga Republika e Shqipërisë për t'u kuruar jashtë. Unë besoj që fakte të tilla flasin më shumë se çdo lloj propagande. Në momentin që një antar i qeverisë ose një deputet i cili sigurisht, kur vjen puna tek jeta, sigurisht që duhet siguruar, po pyetja është,
pse nuk është jeta e gjithë qytetarëve shqiptar njësoj e vlefshme, dhe pse nuk kemi një vendim qeveri për gjithë ata që smurën. Dhe ajo që është më e rëndësishme është nëse qeveritarët vetë nuk u besojnë institucioneve, nëse asnjëri se çon fëmijën në shkollë publike, nëse askush nuk guxon të shkojë në spital publik, dhe në rastin e parë që kanë mundësi me fondet e shtetit kurojnë jashtë, dhe them sërish, të shkuara dhe shërim të shpejtë. Po kjo është një shoqëri e pandershme. Kjo është një shoqëri e padrejtë ku qeveria e cila shan opozitën për shëndetësinë, vet nuk pranon të kurohet këtu. Dhe për të vendosur këtë barazi sociale, kemi marr të gjithë ekspertët e mundshëm, kemi parë se si programi shëndetësisë në Britaninë e Madhe ose në Itali, ku shërbimi universal është një histori suksesi, se cilat element ne mund të përfshijmë në programin tonë. Kështu që ashtu siç kemi bërë me shëndetësinë, kemi bërë me bujqësinë dhe tema të tjera, dhe javën tjetër kemi një material më detajuar si ky dhe një konvent e cila zgjat gjatë gjithë ditës, ku panelet ndryshme do të shpalosin idetë konkrete, premtimet konkrete, po sigurisht e kemi hapur këtë për publiku. Nuk është vetëm një aktivitet i Partisë Socialiste, i kemi kërkuar qytetarëve dhe ekspertëve që kanë ndihmuar në gjithë këto faza që të vazhdojnë ta kontestojnë dhe të japin një opozitë shëndosh programit tonë. Disa gjëra besoj që janë shumë realiste dhe mund të bëhen shumë shpejt që 100 ditë para. Do t'ju pyes, më njëherë pas publicitetit. Po para se ta mbyll pak sekonda, do të jetë një program që do ta publikoni këtë radhë, se në 2009 të kishim frikë se ja u kopjonte zoti Berisha, po këtë vit nuk e keni më këtë frikë. Ajo që e kuptoj humorin në pyetjen tuaj, kam në fakt në dorë një program fizik, gjë që nuk e ka opozita, e cila ka katër temat tona kryesore për demokracinë, ekonominë, shoqërinë edhe ribashkimin me Europën. Kështu që nga ky material do të kalojmë në një material i cili do të jetë më i detajuar, pastaj do të botojmë një paket për nismat që do të marrim në 100 ditë e para, kështu që secili do të ketë mundësi ose online ose fizikisht të ketë një kopje dhe ajo që kemi synuar është që të shkojmë drejt një politike praktike. Fjala vjen kur flasim për taksën progresive, po i themi çdo qytetari merr makinë llogaritëse, bëjë llogarinë dhe shikoj nëse kjo të intereson ty dhe është mirë për ty. Dhe përgjigjja që kemi marrë është që shumica dërmuese e qytetarëve, ajo që ne kalkulojmë nga taksa progresive, 97% e qytetarëve do të përfitojnë nga ulja e taksave. Dhe kjo është një mënyrë për të kaluar tani në një debat ideologjik, nga ajo që themi emra edhe i përdorim gjullune për njëri tjetrin, tani të kemi mundësi të flasim për diçka konkrete dhe besoj që në betejën e gjërave konkrete dhe ideve konkrete, Partia Socialiste ka pasur një epërsi të jashtëzakonshme dhe besoj që kemi orientuar dhe diktuar agendën e politikës shqiptare në të folurit e gjërave konkrete për njerëzit. Pas publicitetit do të shohim se cilat janë këto gjëra konkrete në programin e rilindjes kombëtare të Partisë Socialiste. Pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të debatit të sotëm. Zoti Veliaj, çfarë programi do të jetë? Pozitiv, negativ, agresiv, ndaj atyre që ka arritur majoranca aktuale, do t'japi frymë, shpresë, si e keni menduar? Unë besoj që mbi të gjitha është një program patjetër për shpresë. Nëse flasim për rilindje, flasim për diçka që do transformojë jetën e njerëzve. Dhe jemi munduar të largohemi nga retorika përgjithësuese dhe propagandistike apo populiste dhe të flasim për gjëra konkrete. Kështu që nëse flasim për çështjet e shëndetësisë, flasim për njerëz që janë të smur, për njerëz që punojnë në këtë sektor, për student që kanë ambicie dhe talent, nesër të jenë mjek, flasim për zona të largëta. Fjala vjen nëse sot jeton në Burrel, meqë patëm edhe një episod në Burrel. Nëse smuresh nga zemra në Burrel, duhet smuresh vetëm ditën e shtunë, se vetëm atëherë ke kardiolog. Dhe nëse smuresh nga syt dhe ke një problem me syt në Burrel, duhet smuresh vetëm ditën e mërkurë, se vetëm ditën e mërkurë ka doktor mjek të syve. Kështu që kemi prekur çdo anomali të sistemit, nga ata që e ofrojnë shërbimin tek ata që e marrin shërbimin. Dhe gjithashtu jemi marrë dhe me aspektet financiare. Unë besoj që njerëzit kanë nevojë të shikojnë tek Partia Socialiste kompetencën e njerëzve që gjithashtu i kanë rënë lapset dhe kanë bërë llogarit. Dhe unë besoj që me gjithë vështirësitë që ka vendi, ka mjaftueshëm mënyra se si ne mund të rrisim buxhetet, po mbi të gjitha të jemi më eficient. T'jap një shembull. Jo, më kanë përmendur Burrelin. Mirë është gjendja shëndetësore zoti Drama? Po, Drama është top edhe super energjik për një fushatë fantastike dhe siç e pat më njëherë mbas Burrelit ishim disa aktivitete në Tiranë, kështu dhe dje, kështu dhe sot. Po të tregoj një shembull, se besoj që njerëzit më shumë se sa për çdo gjë tjetër janë të shqetësuar për shëndetin e tyre. Sot isha drejt dhe po konsultohesha me disa shok për debatin e sotëm. Edhe ndërkohë që po hanin drejt dhe po flistim, një nga kolegët po komunikonte me nënën e tij e cila vuan nga osteoporoza. Për ata që janë të moshuar e dinë që është sëmundja e kockave. Dhe
dëgjova që po fliste për një komunikim ku njëri nga të moshuarit e njohjes tyre do të shkonte për ta bler ilaçin për gjithë ata, për gjithë grupin e njohjes tyre për ta bler ilaçin në Kosovë. Dhe pyeta thash, po si ka mundsi nuk është ky ilaç në Shqipëri? Jo, është në Shqipëri, po është 36% më shtrenjtë. Ky ilaç po e mbuloj logon e kompanisë, s'është çështje reklame, ishte 88 euro në Prishtinë, në Tiranë ishte 113 euro. Është i njëjti ilaç, e njëjta kompani. Kjo do thotë që kjo mbaner që ka një institucion të barnave që nuk i kontrollon fare, mbaner që ka një institucion konkurrence e cila lejon sjellje monopolistike dhe sjellje antitreg, dhe sot ne jemi në një fazë ku kemi zhvilluar jo turizmin e madh të malit dhe detit të Shqipërisë dhe Kosovës, kemi zhvilluar vetëm turizmin farmaceutik, ku një i moshuar në emër të 5-6 vetëve i bie më lirë që të shkojë të blej paketat e këtyre injeksioneve në Prishtinë dhe të vijë të japi të afërmve të vetë në Tiranë. Kjo është anormale. Pse duhet njerëzit shpikin kinezërira të tilla për diçka që është kaq elementare dhe kaq bazike. Kështu që jemi marrë me çdo proces të asaj fushë ku kemi hyrë, por në fakt kemi shkuar ke gjërat konkrete. Madje kemi shkuar në gjëra aq konkrete, saqë edhe qeveria është nxituar të kopjojë, është krijuar një universitet i mjekësisë, ndërkohë që ne jemi duke e propozuar dhe ende s'ka kaluar vendimi, ende s'ka shkuar në parlament, ende s'ka shkuar në qeveri, po kryeministri kap diçka dhe në panik dhe në defensiv, duke qenë se ka pasur 8 vite për ta bërë diçka të tillë, duke qenë se nuk e ka bërë, mundohet që të hedhë nisma si ajo që qytetarët besojnë e mbajnë mend. Ju jeni dakord me ndarjen në Universitetin e Mjekësisë? Unë besoj që është ndarja më e mirë, sepse nuk ka asnjë arsye sepse rektori i ekonomikut edhe i gjuhës shqipe merret gjithashtu dhe me pranimet e specializimit mjekësi. Pra gjithë ky pushtet i koncentruar në pak njerëz, kryesisht njerëz politik, janë anëtarë të Këshillit Bashkiak të Partisë Demokratike dhe funksionarë të Partisë Demokratike. Unë besoj që pushteti i ndarë në sa më shumë njerëz është më i shëndetshëm për qytetarët dhe llogaridhënia është më e mirë. Dhe unë besoj që Universiteti i Tiranës, kur Partia Socialiste ta themeloj siç duhet, unë besoj që do të jetë një investim i mirë për ata studentë të cilët kanë vendosur që do të harxojnë 10-12 vjet nga jeta e tyre për të studiuar. Sot në qoftë se nuk ke kushëri i ministrit, i zëvendës ministrit, i drejtorit të barnave, i ke shanset zero. Sot ti je specializant. Dhe ajo që është për të qeshur është që nëse shikon listën e specializantëve, kanë gjithë mbiemrat e pushtetarëve që menaxhojnë ministrin. Kjo është anormale dhe qesharake. Kështu që kjo është ndërtisht për të ilustruar që kështu jemi sjell në çdo fushë. Fjala vjen bujqësi, kemi thënë nuk mund të flasim ta bëjmë fshatin si qyteti, po duhet të flasim për gjëra konkrete. Konkrete mbujqësi është heqim akcizën e naftës, konkrete mbujqësi është heqim të VSH-n mbi inputet bujqësore, siç janë plerat apo siç janë mjetet e tjera prodhuese. Konkrete mbujqësi është ndërtimi i qendrave të grumbullimit dhe konkrete mbujqësi janë marrëveshjet e tregtisë lirë. Ne sot flasim për patriotizmin, ndërkohë që qepët ndevolli hedhim lum dhe patatet Kosovë i hedhim gjithashtu në lum. Dhe gjasat që këto produkte takojnë janë vetëm në lumenjtë respektiv kur bashkohen, po nuk kanë asnjë gjas që takojnë me njerëzit. Tua bëjmë jetën më të lirë dhe më të pranueshme. Kështu që jemi marrë me këto çështje konkrete dhe besoj që deri javën tjetër secili njeri që do të ketë programin mund marrë makinë llogarisë, llogarisë taksën e vet, edhe kursimet e veta, po dhe çfarë do përfitoj në varësi të moshës që ka, të punës që bën apo të talentit që ka për të ecur përpara në jetë. Si ju duket kjo mënyrë se si i ka adresuar problemet Partia Socialiste, të paktën me Kajsa po mësojmë për zoti Veliaj në programin e tyre? Populiste? Normalisht në një parti në opozitë, do të thënë do të bëj politika populiste sepse ndryshe si do të marrë votat. Po gjëja që do ta quaja të themi pozitive është fakti që në këtë fushat do të flasim për disa gjëra konkrete. Gjëja që do të ishte ideale dhe do jemi pak larg kësaj është kjo, do të thon show me the money. Më trego parat. Sepse do të thon një retorik populiste është kjo që unë do ul taksa, do ul këtë, do heq të VSH-n, do heq këtë, do rrisë të do bëj këtë, po ngadalin parat. Edhe debati më konkret në fakt që un kam një mendim ndryshe për sa i përket themi taksës progresive dhe mendim ndryshe jo i bazuar që kam një uri të thekur në fushën e ekonomisë, po më tepër nga leximet jo shumë të thelluara dhe nga biseda me njerëzit. Taksa progresive do të thotë që në një moment krize janë dy shtresa që goditen më keq. Shtresa e varfër dhe shtresa e mesme. Shtresa e pasur, themi, ajo
poli i krijuar me shpejtësi, nuk besoj se goditet shumë nga kriza. Aseti i ekonomisë kombëtare dhe aseti Shqipërisë, edhe që do ta mbajtë themi stabilitetin social të vendit, është shtresa e mesme. Nëse ne flasim për taks progresiv, do të thotë godasim shtresën e mesme. Nuk ka qytetar të mirë, nuk ka qytetar politik nëse nuk paguajnë taksa. Njëriu që nuk paguajnë taksa nuk është qytetar i mirë politik. Sa do pak të paguaj, unë nuk jam për këtë heqjen e taksës, për këtë kufi, heqjen e kësaj. Unë jam që të paguajnë taksë, të paguajnë 1%, 0,1%, 0,001%, po ma duhet paguaj taksë, ndryshe nuk bëhet qytetar i përgjegjshëm. Ne si kom e kemi në ADN këtë historinë e taksave, se edhe kur fillon kryengritjet në 1908 ndaj çanturqëve, kryesisht për kundër centralizimit të mos pagesis taksave, pasta historia si erdhi me komunizmin, thamë jemi krejt pa taksa, do ne kemi pak në ADN këtë historinë e mos pagesis e taksave. Dhe taksa progresiv dhe thotë, godet biznesin në këtë kohë, godet shtresën e mesme. Sigurisht fiton vota, në qofse i bën, por nuk besoj se dalim gjikundi. Për një paralelizm kam frikë se do të ndodhi si me historinë e Çezit. Do të thonë çfarë bëri Çezi kur erdhi? Rriti çmimin e dritave, e dy fishoj e tre fishoj. Dhe një përgjegjësi totale, do të thonë hyn dhe institucionet e shtetit shqiptar si ere. Në fund të këtij viti që rriti çmimet ndodhi më pak lek, sepse dolën më shumë njerëz jashtë sistemit. Dhe nëse shkojmë drejt taksave për të mbledhur ca para nga ata që kanë para, ose duke i thënë që njerëzve të varfër, të mjepni mu vota se do t'i marim parat këtyre, dhe njerëzve të pasur, mjepni ca para se do mbroj nga këto, satira e mënyrës të bërit politik, dhe kam frikë se nuk është kjo rruga në një moment krize, dhe rruga e rritjes taksës progresive, dhe për biznesin, për shtresën e mesme. Eri pëse do fëndin? Pastaj nuk e di se si shkon në një diskutim tjetër, si që pati rasti i president francez, që a i tha, kjo shtres e lartë do të taksohet kaq, për kaq periudhë dhe këto para do shkojnë këtu. Nuk është për momentin e mirë, apo nuk është e mirë? Dhe me gjithë atë ju kthye në bumerang, ja rëzoj gjykata kushtetuese. Nuk është për kushtet e Shqipërisë. Për kushtet e Shqipërisë nuk është për momentin. Unë jam për formalizim total, që të gjithë paguajnë taksa, uli taksat, por nuk ka njerëz që mos paguajnë taksat. Njeriu që nuk paguajnë taksat nuk është qytetar i përgjegjshëm, nuk ka çfarë shërbimesh të kërkojë. Zot Veli. Dashamirësisht nuk bie dakord me Lutin dhe ta them pse. Spari, të adresoj shqetësimin e tij të parë, ku do gjenden parat? Sipas kalkulimeve dhe shumë të institucioneve që merren me transparencën, ne sot në Shqipëri vetëm nga evazioni që bëhet me karburantët në Republikën e Shqipërisë, dhe të gjithë e dini se çfarë cilësie keni karburantët tuaja dhe se çfarë çmimi. Shumë njerëz me shaka thotë, po ta mësoni makinën të pinte verë, do na binte më lirë se sa po të pinë naftë. Vetëm evazioni me karburantët është 150 milionë euro. Në nëse buxheti i gjithë shëndetësisë shqiptare është 360 milionë euro, imagjinoni sa rriten shërbimet shëndetësore, sikur vetëm nga evazioni që bëhet me karburantët të kurset kjo shumë parash. I njëti evazion, rreth 140-150 milionë euro, kalkulohet që bëhet me mineralet. Shqipëri, keni parë, televizioni juaj ka bërë investigime dhe shumë televizionet tjera, si kur vetëm ajo shumë të shkonte për arsimin, bugjeti arsimin do të shkonte nga 420 milion që është sot, do të shkonte në 570, pra automatikisht do të rritë me 30%. Kështu që ka kaq shumë evazion dhe para që shpëtojnë sistemit në vedijet plot të klasës politike që qeverisë, dhe qeverisë sotme, sa që po të materializoheshin në të mira për publikun, unë besoj që premtimet tona në shëndetësi dhe në arsim do të ishin jashtëzakonisht realizueshme. Ja, ka lutur një përgjigje. Po vjen puna këtë çështja e taksës. Deri tani po është argument për Omed, do të thonë se nuk është taksa akoma, thotë kemi para të tjera. Erdhat e taksa. Erdhat e taksa. Marrim çështjen e taksës. Arsytimi në hyrë në shtëpi. Nëse shikojmë gjithë strukturën e pagave në Shqipëri, e dini sa njerëz ka që marrin mbi 5 milion lekë në Shqipëri? 5 milion lekë në muaj? Janë vetëm 2000 vet. Kështu që të thuash që 2 milion, pësa e kanë zirë censusi, 2.8 milion njerëz, do paguajnë të njëjtën tarif vetëm për 2000 vetë që e kanë një rrogë jashtëzakonisht të lartë. Edhe një gjë tjetër, më që ndërpres. Ata nuk paguajnë kurrë një lloj, ose di, këtë arsye më gjithmonë. Kurrë nuk paguajnë një lloj. Pastaj thua se 10% e njeriu që paguan, që ka rrogën 5 milion sa janë ato, paguan 500 mijë lekë. Dhe 10% e njeriu që ka 200 mijë lekë paguajnë 20 mijë lekë. Si mund thuash ti këta të dy paguajnë barabartë? Ta shpjegoj pse. Ta shpjegojmë pse. E di pse paguajnë më shumë ata që marrin e kanë rrogën më pak? Sepse mënyra se si funksionon ekonomia nuk funksionon me vlera absolute. Funksionon me vlera relative.
Dhe arsyetimi që bëhet është ky. Në qoftë se shporta për të jetuar në Shqipëri, llogaritet nga instati diku ke 300 mijë lekë. Në qoftë se një njerëz ka rrogën 5 milion lekë, paguan 10%, i ngelen 4 milion lekë gjysmë. Ja ndikon cilësinë e jetës me 4 milion lekë gjysmë. Mund të jetosh rehat në Shqipëri dhe e ke bler 15 herë shportën. 300 mijë lekë. Një njerëz që ka rrogën 300 mijë lekë, në momentin që i ka hequr 30 mijë lekë, po automatikisht i ke hequr 10% të shportës ushqimin. Ju thoni ti, ju thoni se këta s'do paguajnë. Jo, jo, s'po them këto. Një ditë do kursej qumshin, një ditë do kursej djathin, një ditë do kursej vezën për fëmijën e vet. Ajo që ne po themi është që ne duhet të shkojmë në një sistem më të ndershëm, ku le të themi, dhe kjo s'është shifra jonë zyrtare, do ta botojmë pas një jave. Ai që ka 300 mijë lekë. Në një lajm ekskluziv mund të hap. Ai që ka 300 mijë lekë, le të themi fillon me i tak zero, letritet absolutisht gradualisht, po duhet të ketë sens. Le të themi 300 mijë lekë, nëse paguan vetëm 1%, 1-3 mijë lekë, ndodh ajo që thot Lutfiu, pra edukimi qytetar që të paguaj taks, po jo që ta vrasin dhe ta thyejnë mes sa detyrohet që të heqë ushqime nga ato që i servir familjes. Nëse dikush e ka 500, le të themi deri në 1 milion lekë, le ta ketë 5% dhe jo 10%. Pra, ti edukohet qytetaria që paguan taks, po jo ta thyejnë mes që të mos blej dot librat për fëmijët e vet. Dhe sigurisht ai që ka mbi 5 milion lekë do paguaj më shumë se 10%. Se tani le të themi se e ke 4 milion e gjysë, se e ke 4 milion që të mbeten, po ke mjaftueshëm para për ta kaluar muajin, për të tepruar për pushimet. Kështu që të thuash që ne do ta barazojmë shoqërinë me trajtimin bujar për vetëm 2000 veta, kurse 2 milion veta do duhet që ti përshtaten këtyre, kjo s'është normale. Dhe argumenti kryesor ekonomik është ky. Një njeri që ka rrogën 5 milion lekë në muaj, është ai që përdor avionet më shumë, apo jo, se ka mundësi të paguajë dhe të fluturojë. Pra përdor aeroportet shqiptare më shumë. Ai njeri që ka rrogën 5 milion lekë, muaj përdor tragjetet shqiptare më shumë. Kjo do thotë që udhëton më shumë nga porti i Durrësit dhe i Vlorës. Kjo do thotë që ai ka makinë më të shtrenjtë, përdor autostradat tona më shumë. Kjo do thotë që ai flet më shumë telefon, përdor të mira publike siç janë valët e komunikimit. Kjo do thotë që ky njeri që ka rrogë të tillë dhe që Perëndia e ka bekuar me një punë të mirë dhe me talente për ta bërë gjë të tillë, i përdor burimet publike të Shqipërisë shumë më shumë se sa një njeri i cili s'ka para të shkojë jashtë shtetit në aeroport, s'ka makinë të shtrenjtë udhëtoj për ditë në përfundjava, nuk ka mundësi të shkojë të blejë një tragedë dhe të rrinë në një dhomë. Kjo do thotë që ky njeri që i përdor më pak asetet tona të përbashkëta, pse duhet të paguaj po njësoj si ai i kamuri? Paguan një semër. Nuk paguan. Dhe unë nuk po them. Rasti që ka marrë Eroni është spekulativ, se thot 5 milion, edhe kur i thu 5 milion i prek njerëzit. Ju më thash shifrën, bëhet fjalë në Shqipëri. 2000 veta kanë mbi 5 milion. Po nuk është fjala shumë pak. Marrin ata që marrin 2 milion më shumë. Nuk është fjala që do goditet kjo shtresë, se ne nuk dimë ende. Po ai që merr 2 milion te, ai që merr 1 milion gjysë, nuk i ka, do të thonë. Jo, ta pyes pak Erionin, a keni shifra sa shtresa e mesme në Shqipëri? Po pra, kemi shumë. Dhe do taksohet gjithashtu 10% sa do taksohet? Eksaktësisht pra, po them ke via ndarëse, ku rriten taksat, 98% e publikut janë poshtë kësaj via ndarëse. Pra, 98% e publikut s'ka një shifër të saktë që thuat do të paguaj 90%. Në fakt ka një histori se kjo. Mbi këtë shifër, ata që do të paguajnë janë vetëm 2-3%. Dhe çështja është çik çështje ndëshmërie, kjo është logjik normale. Nëse ke më shumë, ti i përdor. Ti për shembull njerëzit dëgjojnë shumë për rrugën e Kombit dhe dinë që kur lind në Shqipëri i ke 3000 euro borxh. S'po e kontestoj fare rrugën e Kombit. Po çështja është që ai që ka makinë të shtrenjtë, dhe që ikën çdo fundjavë në Kosovë, ai duhet të kontribuojë më shumë ke larje borxhit të rrugës Kombit sesa një njerëz që është me biçikletë ose me papaq që rritet ditën në shtëpi. Dhe kjo është kulturë normale në të gjithë botën. Sot ajo që diskutohet në fakt nuk është e sheshtë ose progresive. Sot debati dhe ka drejt Lutfiu. Është një debat shumë i madh në Francë, por nuk është e sheshtë ose progresive, është sa progresive, deri në 75%, sa propozon François Hollande, apo diçka më të ulët. Kështu që këtu që do jetë progresive as diskutohet në të gjithë Evropën, edhe në Amerikë, edhe në vende të tjera. Ajo që diskutohet është progresiviteti do shkojë në ekstreme si 75% dhe këtu jam dakord me Lutfi. Okej, Luti, shpejt se duhet. Të ndryrim. Jo, kishin një ndërhyrje të vogël të aftë. Ndoshta nga që nga që nxita. Ta mbyllim të pjesë, kemi shumë pyetje të tjera. Historinë e kësaj. Do të thënë, ka mënyra se si do të vjelësh parat nga ky 5 milion që po përmend Erioni. Dhe sigurisht një nga prej mënyrave ku përmend makinën është edhe kjo, që ajo makinë nuk mund të paguhet taksa siç paguhen sot. Një makinë që ka një smart vogël që harxhon kudo 2 litra karburant dhe nuk dëmton fare, me një makinë që është X5-a. Sistemi taksimit aty
për siguracionin, për taksën e qarkullimit apo taksën vjetore mund të ishte ndryshëm. Edhe kjo do të bënte edhe që do të lehtësonte në një farë mënyrë qytetin. Ka plot mënyra të tjera. Ajo çfarë është shqetësimi im dhe që po rrit tekse është kjo. Nuk është fjala 1-2% kundër 98. Bëjmë fjalë për shtresën vitale të një shoqërie që është stresa e mesme. Të japi përgjigje me shifra. Shtresa e mesme. Sa më shumë shifra, aq më mirë. Flas më konkretisht. Ne taksën progresive se vetëm i ka dalë emri tani që po bëhet shumë, por taksën progresive ka pasur kjo qeveri që është aktualisht deri në 1 janar të 2008. Ne kemi pas taksë progresive. Dhe deri në 1 janar të 2008-s 10% që është sot për të gjithë njësoj, ka qenë në nivelin 1.7 milion lek të vjetra. Pra, në 1.7 milion lek të vjetra, taksoshe 10% të ardhurave. Mbi këtë, mbi 1.7 milionshin, kishte shkallëzime, si mbaj mend eksaktësisht si kanë qenë shkallëzimet. Deri 25%. Ka qenë deri 25%. Ndërsa, që ishin poshtë 1.7 milion lek në muaj, gjithë kanë pas taksim më të vogël. 8, 7, 5, 2, 1. Pra, njerëzit që po na shohin mund ta bëjnë llogarinë kollaj. Kanë 1.7 milion lek të ardhurë në muaj apo jo? Kush është? Pra, po të marrim thjesht vetëm ato sistem që ka pas kjo qeveri deri në 1 janar. Kush është poshtë 1.7 milion lek të vjetra në muaj, do pagoj më pak në qofë se zbatojt, unë nuk e di si do e zbatojnë këto, po në qofë se zbatojt a i sistem që ka pas kjo qeveri që ka qënë taksë progresive. Mbi 1.7 milion lek, do paguen 1% më të lartë taksën në qofë se vendosit a i. Se si do të vendosin socialistë, do të vendosin në tjetër. Po në ndjekin shumë dhe kanë shumë komente për to që po themi, kjo është gjë mirë, paktën, po të adresojmë disa. E fundit që do të them, edhe sërish me shumë dashamirësi për Lutfi, po unë nuk bie dakord me faktin që ca njerëz duhet i mësojmë se këta nuk paguajnë taks. Sepse ky është një arsyetim që nuk vlen në rastin konkret. Vërtet mund ta kesh taksën mbi të ardhurat zero. Pra, nëse dikush është sot në sallë apo po na ndjek, do thotë propozimi i Partisë Socialiste 300.000 lek, zero taks, unë s'do paguaj gjë, po sigurisht më që këta njerëz paguajnë taks. Kur paguajnë energjin, kanë 20% të VSH-s me qeverinë aktuale, që ne themi duhet ta çojmë 6%. Sa herë që shkojnë ke mini marketi lagjës dhe ky dyqani lagjës, paguajnë të VSH-n mbi çdo ushqim që janë duke bler. Kështu që nëse kanë blejnë karburant, janë duke paguar akcizë aty. Kështu që ti thuash këtyre njerëzve që o do paguani taksë mbi të ardhurat ose ju s'bëni qytetar, është çike pa drejt, sepse këta njerëz në çdo produkt që shkëmbejnë dhe që blejnë, janë duke kontribuar dhe duke paguar një lloj takse. E vetmja gjë që po themi është që për këta njerëz që me drejtë thotë Zaloshnja janë të një kategorie të një shtresë të mesme, e cila deri në 2008-ën paguanin më pak se 10% dhe krejt papritur nga një 2% që u shpesfishuar taksa, këta do ishin përfituesit kryesor. Argumenti i dytë që kam është, po çfarë ndodh? Ai bie që nuk duhet votojnë për Partinë Socialiste ata që kanë mbi 4-5 milionë lekë? Jo, më jo. Pse? Sepse dhe një njeri që është i kamur, në momentin që ndihet i pasigurt, harxhon më shumë në roje private, harxhon më shumë në sisteme sigurie alarmi, harxhon më shumë në mure dhe në tela, harxhon më shumë në siguracionet që paguan për biznesin, dhe ka sot shumë biznese të thonë, e di çfarë, halal të paguaj më shumë taks, vetëm na ktheni sigurinë. Një argjendari sa kështu i nga Franca. Një argjendari sot në Tiranë, është shumë herë më e gatshme të paguajë një taksë më të lartë. Paguaj një taksë më të lartë tek të ardhurat e stafit vetë. Për qenë më i sigurt mos pat gabim. Për qenë më i sigurt që mos i vim maska aty. Kështu që duhet shohim çka. Dhe taksa progresive do na merrën shumë. Ka dhe taksa të tjera përveç taksës që i paguan shtetit, që janë taksat e krimit, të cilat shumë njerëz thonë më mirë taksë shtetit sesa taksë krimi. Lutje. Tani, ndryshe nga Erioni, unë nuk kam hallë që të marr vota. Do të thënë Erioni tash sot ka dhe hallin e votave pak edhe, kështu që kjo është ekonomi e thjeshtë. Në fakt, kjo është ekonomi e thjeshtë për debati, prap duhet ta kthejmë këtë pikë. Nuk është fjala 1% me 99%. Do të thënë 1% që kanë, që për fat të keq te ky 1% ne ende nuk kemi shembuj të fakti që kemi filantrop. Do të thotë që edhe këta ende janë të ngopur, nuk e din se kur do ngopen një herë. Nuk e kanë fjalën për këto në një farë mënyrë. Kemi fjalën në program ju keni thënë që do hapni 300.000 vende të reja pune. Unë nuk besoj që 300.000 vende të reja pune do t'i hapi shteti. 300.000 vende të reja pune do t'i hapi biznesi. Por këtë biznes, nëse ti do t'i bësh këtë taksën progresive, ti do të fillosh të për realitetin shqiptar, dhe unë besoj që do të tërhiqeni nga kjo,
do të fillosh do të rriqet PS-ja nga kjo. Do të tërhiqet në një farë mënyrë ose do ta moderoj qendrimin. Nuk do të jetë i pari, sepse do të fillosh të rishfaqen prapë dy borderot, do të fillosh të rishfaqesh largim të kapitalit. Ja, ja, ta shpjegoj. Atëherë, marrim disa shembuj konkret. Dhe me që janë kompani që nuk janë më në Shqipëri, nuk quhet reklam besoj. Në 2008-ën, kur ne kishim taksë progresiste, në Shqipëri ekzistonte praktikeri, ku shtresa e mesme shkonte dhe blinte. Sot praktikeri ka falimentuar, nuk është më në Shqipëri. Në 2008-ën, kur ne kishim taksë progresive, në Shqipëri ishte akoma merkatori. Mirë, duhet të fusim dhe elementin e krizës botërore, apo sa masim vetëm me Shqipërinë? Ajo që jam, ajo që jam, pak në rast i praktikeri nuk lidhet vetëm me Shqipërinë. Ajo që jam duke thënë është që u propagandua që taksa e shesh do të afrojë investitor dhe këta investitor do të krijojnë vende pune. Ajo që na rezulton është që gjithë logot e njohura me cilat na umësua veshë për disa vit, sot nuk janë në Shqipëri dhe nuk janë vetëm si dyqane për konsumatorë, por ishin dhe vende ku punësoheshin shumë njerëz. Pa do të afrojnë duke rrit taksat. Jo, ajo që jam duke të thënë është që kemi një provë konkrete në memorien tonë, se për shembull për njerëz që kanë jetuar në Amerikë, thonë, orion, çfarë tregonin në Amerikë, ne jetojmë në Shqipëri. Atëherë marrim një shembull që njerëzit e mbajnë mend se ka ndodhur në memorien e tyre shumë të afërt. Pra, ne nuk na u largua biznesi nga sistemi i taksave, por u shtua një sens pasigurie i të bërit biznes, ty të largua çezi sot. Në një takim që kishim me një kompani të riskut nga Britania e Madhe, kompania na tha që çdo klient që vjen dhe thotë të investojmë në Shqipëri është, jo, pa u larguar kjo qeveri që trëm biznesin, nuk ju rekomandojmë të investoni në Shqipëri. Kështu që sot kur u botua sondazhi i dhomës amerikane të tregtis, nga 500 bizneset intervistuara, 497 biznese, problemin e parë që citoni nuk ishte taksa, problemin e parë që thoshin ishte gjandarmeria e taksidarve, që u vinte kontrol, pas kontroli, gjandar e gjobë, pas gjobë, sistemi drejtësis, ku duhet paguonin dhe të korruptonin gjyqtarë që të merrin drejtën e tyre, sistemi pronës, ku për çdo fabrikë që ngrinin, dilin 50 vetë dhe thoshin kjo është imja, dhe vetëm e pesta ishte taksa. Kjo do të thotë që nëse ne rregullojmë gjithë gjërat e tjera, ka shumë biznese sot, s'ta kishte nevojë të rish, sepse kemi taksën më të ulët dhe kemi ikjen e bizneset më të madh. A nuk është pak anomali kjo? A nuk duhet të provojmë diçka ndryshe? Propozimi ynë është të provojmë diçka ndryshe dhe të kthehemi minimalisht në një situatë normale ku kishim deri në të bëni 4 të para dhe të lëni të fundit. 4 shqetësimit e para të dhomës amerikane do jenë të thëna qartë në programin që ju do të botoni, do të publikoni javën tjetër, shkallët, cila deri kush do preket, sa do të progresioni? Ja të jap një shembull, se një nga gjërat që njerëzit thonë është Shqipëri vota blihet me 50.000 lekë etj etj, si do i ruani njerëzit votën? Arsyetimi që ne do të bëjmë javën tjetër është në qoftë se ke dy mundësi, ose të marrësh një 50.000 lekë që të e partia në pushtet dhe si frikacak të votosh atë që ta ka pirë gjakun dhe të ka bërë të jetosh në kushte të vështira këto 8 vitet e fundit, ose tregosh i mençur dhe të bësh një llogari. Në qoftë se je një familje ku secili, le të themi, burri merr 300.000 lekë dhe gruaja merr 400.000 lekë, të dy bashkë marrin 700.000 lekë. Në qoftë se llogarisin, kthimin ke taksa progresive ku nga 10% do të shkojnë të dy bashkë, le të themi ke 2-3%. Ku nga 20% që paguajnë TVSH për energjinë do të shkojnë 6%. Ku TVSH-n do ta kenë zero për ushqimet bazë që ne kemi quajtur vaj, miell, buk, vezë, qumësht. Totali që këta njerëz kursejnë në vit është 700.000 lekë. Kjo do thotë që një vot për Partinë Socialiste është një çek ose një kupon me vlerë 2.8 milion lekë në 4 vjet. Kështu që njerëzit duhet të bëjnë zgjuar dhe të fillojnë dhe të bëjnë pragmatist dhe të thonë, e di çfarë, mua s'pëlqen ky ose ai se njëri është më i bukur ose flet më mirë, unë do bëj llogaritë mia. Dhe ajo që po i themi njerëzve është filloni, bëni llogaritë tuaja. Dhe ajo që po të them është një familje përballë tundimit që të marrë një zarf me lek për të shitur votën, duhet mendoj që vota për Partinë Socialiste është automatikisht një kupon 700.000 lekësh për shembullin që mora, sepse në fshat ka incentiva të tjera dhe në qytet ka incentiva të tjera, automatikisht është një kupon i cili vlen në 4 vjet 2.8 milion lekë të kursyera. Nëse njerëzit duan veten më shumë se sa partitë, le të bëjnë llogari dhe thonë kush ide funksionon më mirë. Erion, nuk do të thosha këtë që po ju afrohen para, merrni para dhe votoni për këtë doni. Jo, këtë kemi thënë, po. Ajo që po them është nëse ka metoda verifikimi, ka metoda verifikimi për atë punë, po. Jo, Erion, ta fjalë më një herë, vetëm tek investitorët, meqense i përmendë. Çfarë mesazhesh jep Partia Socialiste kur deklaron
rast pas rasti, pas privatizime që nuk do të njohë kontrata që po firmos kjo qeverisi aktualisht për këta investitor, dhe sidomos edhe në klimën që kryohet me taksën progresive. Mendoni ju se janë të knashme investitorët ku djojnë që Shqipëri do këtë taksë progresive? Se një nga arsye pse kanë ardhur në Shqipëri, ka qenë dhe taksesh? I përgjigjem me 30 sekonda të dyja pytjeve. Sot Partia Socialiste është ndoshta zyra më e vizituar e FMN-s dhe Bankës Botërore. Në gjithë institucionet ndërkombëtare janë përgatitur për këtë transferin të pushtetit dhe duan të flasin me një partner serioz. Kjo do të thotë që kemi gjithë mbështetjen institucionale për të hyrë në një seri bashkëpunimi me Bankën Botërore dhe FMN-n për të adresuar çështjet si borxhi i brendshëm, por edhe për të adresuar shumë nga koncesionet dhe privatizimet e ndodhura. Ju thoni, a do trëmben investitorët nëse ne do rishikojmë këto investime? Të t'jap një shembull. Ne sot në Shqipëri kemi dhënë 300 koncesione hidrocentralesh, nga të cilat vetëm 30 janë efektive dhe 270 janë copa letrash që janë te burri ministres, ke kushëriri dhe çuni dajës dhe çuni hallës si filan ministri, ke filan deputet. Nuk janë investime reale, nuk kemi dhënë, nuk janë 300 hidrocentrale që sot po prodhojnë energji. Ilva ka sot kemi për këto konkrete, ta kuumin e këto. Ne kemi për konkrete. Sot kemi 30 hidrocentrale dhe 270 letra për hidrocentrale. Ajo që ne po themi është 30 hidrocentralet që kanë zbatuar kontratat dhe prodhojnë energji për shtetin dhe publikun shqiptar, do vazhdojnë të punojnë. 270 copat e letrave do i merren këtyre njerëzve që për 5 vjet s'kanë investuar, se s'kanë qenë për atë punë, kanë qenë vetëm që trafikojnë letrat dhe paketat hidrocentraleve dhe do rikthehen tretë. Kështu që përgjigjja e pyetjes sonë është fakt investitorët serioz thonë shqyrë që po hapet tregu, sepse letrat kishin ngelur ca copa njerëzish lidhur me pushtetin, që duan parat për çdo dosje hidrocentralesh. Kështu që shumica investitorëve mezi po presin që Partia Socialiste t'ia rikthej publikut. Kështu thonë me këtë atmosferë vinë në PS se nuk kam takuar shumë të tillë që mezi po presin. Vetëm një kështu. Nuk e di, unë stërim me spekulant, po atë spekulantët sigurisht janë mërzitur. Burrat e ministrave që kanë disa hidrocentrale që i mbajnë peng, sigurisht janë shumë të mërzitur. Por investitorët serioz që thotë un kam para për të shpenzuar në Shqipëri, të lutem na i çlironi këto letra që i keni bllokuar. Këta investitorë janë shumë gëzuar dhe unë besoj që Shqipërisë do i bëjnë mirë investitorët serioz. Kam përshtypjen që një batutë se duhet të shkojnë publicitet dhe ka kanë zero. Kështu është batutë. Do të dakord me këto 270 që bëjnë seksion e letrave, do ndoshta duhet të ndiqet penalisht. Absolutisht. Pyetja Ilve ishte shumë më konkrete, kam përshtypjen. Ta zëm kurumit që i that mos i blej këto katë dëshëntare se do t'i rikthejmë për këtë pyetje, jo për këto 270. Kemi pasur disa angazhime publike. Kemi pasur një angazhim publik për çështjen e kurumit dhe për çështjen e Alpetrolit. Cili dështoi vetë? Si të majt, do thot si një parti solidare që mendon jo vetëm për ata që janë gjallë sot, por edhe për fëmijët tanë që s'kanë lindur ende, ne besojmë që janë disa pasuri publike, të cilat i meritojnë të gëzojnë të gjitha brezat. Imagjinoni sa prindër ose familjar të pa ndershëm do ishim, nëse do hanim dhe do pinim sot, dhe thënim shko faturën do ta paguaj brezi tjetër. Ose sa të pandershëm do ishim sot, sa familjarë, baba ose nënë e pandershëm do ishim, nëse do shisim gjithçka dhe fëmijët do i linim rrugë sepse ne me që e kemi jetën shumë të shkurtër. Kështu që të thuash unë do shes një aset kombëtar dhe do t'i marr të gjitha lekët tani që ti shpenzoj tani dhe nesër asnjë prej fëmijëve tanë nuk do zoj të mira materiale nga ky projekt. Unë them që është e pandershme dhe një parti socialiste që beson ke solidariteti mes brezave beson që është e pandershme. Kjo do të thotë që kur kompanit janë rentabël dhe i sjellin buxhetit shtetit para që shkojnë për të bërë spitale, për të bërë shkolla, unë nuk shoh asnjë arsye pse mos vazhdojnë të mbeten rentabël në buxhet shtetit. Por të thuash që do blej një hidrocentral me vlerën e 2 viteve fitim, atëherë të thuash që për 200 vitet e ardhme je privuar nga ky fitim. Pse? Sepse do që ti shpenzosh sot se ke bërë një grop të madh të buxhetit. Okay. Kjo do ishte një familje papërgjeshme. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka jetuar Ezaloshja, nëse do i shpenzoje parat e tilla, do falimentoje familjen dhe fëmijët do i lije rrugëve, do të të merrin të arrestonin. Kështu që në një shtet normal, babain e kësaj qeverie do ta fusin në burg sepse ka falimentuar familjen. Ajo që po themi është nëse familja i ka rentabël, këto nuk duhet të shiten. Ky është argumenti ynë. Tani, un kam një dyshim. Do të thënë tek çështja e Zaloshnjës, po do i rekuperoj kjo pjesa tjetër. Tek çështja e çështjeve të mëdha. Për shembull, edhe tek çështja e Alpetrolit, pse ka qenë përgjithsisht e heshtur, po aq sa qeveria. Do të thënë nuk është që patim një zë të qartë, në favor të intereseve të publikut. E dyta, ka një rast që më vjen ndërmend tani
që më bën prapë të dyshoj. Në një mbledhje të fundit të Këshillit Bashkiak të Tiranës, këshilltar demokrat dhe socialist u bën bashkë që kompanitë celulare që kanë antenat, nuk dihet efekti i tyre mbi shëndetin e njerëzve, të mos paguajnë taksë. Ishte, do të thënë, emërusi i përbashkët. Ishte një rritje, propozim për rritje e taksës. Taksa paguhet. Dakor. Ajo ishte taksë shtesë. Ja, me që jemi te taksat, si e gjetën bashkë fjalën socialistë demokrat për këtë për këtë kompani të mëdha? Po. Tani, do të thënë, këto janë dy momente që të bëjnë të dyshosh që, do të thënë, nga fjalët dhe tek terreni konkret, do të thënë. Nuk do keni ndryshim të madh, po thua. Jo, nuk po flas për ndryshim të madh, po janë dy gjëra që të shqetësojnë. Do të thënë, janë çështje kardinale. Po. Siç është tjetër standard ta zënë për hidrocentralën e Kurumit, tjetër standard për petrolin që është akoma më shqetësuar. Tjetër standard për një biznes, tjetër standard për këtë që po flas. Do shkojmë publicitet, ta fjalën më njëherë, pastaj sa të kthem. Jemi kthyer për pjesën e tretë të bisedës, zot Veliaj. Për dy shqetësimet që ngriti zoti Dervishi. Faleminderit që si harrova. Unë jo, nuk e harroj. Ok, Ilva, që t'jemi shumë shkurt dhe konkret. Kam përshtymi që rastin këshillin bashkjak ishte një propozim për të rritur një taks. Duke qenë se jam këshill bashkjak, nuk jam ndjeni, propozimi për t'ja ngritur një taks nuk kaloj, po janë taksat që i administron qyteti. Po flasim për diçka shumë të rëndësishme. Ajo që ne besojmë është që shumë prej kompanive në Shqipëri, që janë të niveli shumë të madh, kanë një fitim të jashtëzakonshëm, me cilat mbajnë edhe kompanitë e tyre nën. Nuk po themi që jemi kundra bizneset. Po nuk mund t'japim një taksë që është në mënyrë qesharake shumë e ulët se taksa që paguajnë ku e kanë kompaninë në Greqi apo në Britani apo diku tjetër. Dhe kjo është e pandershme. Pra nëse janë në këtë shoqëri dhe kanë futur një fshesë me korrë nga cilë marrin para nga kjo shoqëri, por ofrojnë një shërbim cilësor, kjo është okay. Por të mos i kthejnë brapa kësaj shoqërie një pjesë të asaj që marrin, kjo është fryma filantropike për cilën flet Lutfiu, po vullnetarisht nuk ekziston, atëherë këtë lloj filantropie do ta bëjë shteti. Dhe një shtet serioz thot, shko, nuk mund të kesh 80% fitim. Po një pjesë kësaj do të taksohet si taksim mbi fitimin dhe ti do ta lësh mbrapa që ne të bëjmë shkolla, që ne të bëjmë rrugë, që ne të bëjmë parqe. Kështu që në këtë sens, ajo që ne po ofrojmë është po ofrojmë linja trashe. Nuk e di nëse qeveria qendrore mund të hyjë në autoritetin e pushtetit vendor për çdo taks për cilën taksë vendore që vjet. Për Kurumin duket kishte një tjetër pyetje? Jo, vetëm kam një gjë kështu. Do të thonë ligjet e shtetit shqiptar çdo operator që ka mbi 40% tregut të quhet operator me fuqi të ndjeshme në treg. Dhe sipas ligjit autoritetet ndërhyjnë që t'i çojnë çmimet afër kostove. Dhe ky është rasti themi që duhet të veprojnë institucionet. Ndërsa rasti që përmend Erion është saktësisht rasti që përmend Adon. Për këto kompani e kanë fjalën. Do të thënë kur për këto që dihet që mbajnë kompanitë më, ti nuk guxon të rrisësh taksat. Po flasim vetëm për aspektin e taksave, se po ta marrim në aspektin lokal pasaj sa si funksionojnë gjobat mbi këto kompani, si funksionon gjithë sistemi. Domethënë, nëse merrni përsipër të rrisni taksat, duhet të rrugoni edhe klimën e biznesit në Shqipëri, meqense po e bëjmë të çështën. Do më japësh edhe 30 sekonda që 30 sekonda të fundit, se pastaj ka zgjedhur vërtet. Kur vjen puna tek taksat lokale, ne kishim një gar për bashkinë. Fjale vjen garën për bashkinë e Tiranës. Bashkia e Tiranës u vodh në atë mënyrë që u vodh, s'po hyj fare atë argumenti. Po ne patëm disa, nuk patëm fushat për premtimet e kompanive celulare. Ne patëm fushat që buga do shkonte 600 lekë në Tiranë, dhe buga nuk shkoi 600 lekë. Ne patëm fushat që do ndaloj betonizimin në Tiranë dhe sot sa kaluan 500 pallate. Ne patëm fushat që qeveria qendrore do kontrollonte bashkinë dhe sot qeveria qendrore, duke ditur që është nikje, ja transferoi lejet e pallateve bashkisë që thotë të paktën Luli të vazhdoi të japi leje kur Saliu është pension. Kështu që unë do të thoja që në raste të tilla kur bëjmë një bilanc, eja të bëjmë bilancin për ato që ishin premtime të fushatës lokale të bashkisë dhe se sa ky lider aktual po i mban edhe çmimin e bukës, edhe betonizimin, edhe gjithë çështjet e konfliktit të interesit. Se kur del, më fal, meqë po flasim për çështjet e pushtetit vendor. Kur del dhëndri kryeministrit që mbron Lulin dhe që mbron vendimin e vjerrit vet tek 500 pallate që do jepen Tiranë, kjo është tallesh me inteligjencën e njerëzve. Ti thuash njerëzve ju jeni ca kokra budallënsh, se ne një familje ju bëjmë rrup sup dhe ju tallim ditë e natë në televizion. Dhe kjo unë besoj që është çesharake, kështu që sigurisht mund të ketë raste të tilla si ky në Këshill Bashkiak, por ajo që po të them është kur bëjmë bilance të arritjeve ose të dështimeve, le të kujtojmë çfarë ndodhi në fushat dhe çfarë ndodhi konkretisht. Ka 2 vjet Ilva të kujtoj, ka 2 vjet sot kryetar bashkie, ky që vodhi bashkinë dhe merret akoma me çfarë ka bërë Edi Rama, ka ardhur gjysma mandatit, s'ka nguli gozh në Tiranë. Do të thënë merret akoma që ajo që bëri Edi Rama ishte e mrekullueshme, po jo aq e mrekullueshme sa bën këta. Po pyetja është, po bëj ti diçka? Mbushti një grop, vurti një pllak, lyeti një pallat, mbillti një pemë, prishti
një ndërtim pa lejë dhe ktheje në park si parkurinia. Ajo që pam sot ishte vazhdimi i kësaj gallatës madhe që në fakt s'po bën asnjëri për të qeshur. Kështu që kur të bëjmë bilancet, eja të kujtojmë premtimet dhe të shkojmë sa janë realizuar me ato që u tham qytetarëve. Faleminderit. Kaloshni. Ta kanë nxjerr këtë draft programin para pothuajse një viti, mos gaboj, Partia Socialiste. Po duhet t'i përditësuar tashmë. Dhe ne kemi parë disa veprime deri tashmë të qeverisë që në fakt janë kopime, jo tamam të këtij programi, po që duket që po ecet në atë rrugë. Për shkak taksa shesh të ranë momentin që u bë me dy shkallë. Aktualisht është aprovuar një taksë progresive nga kjo qeveri. Po jo me 5 shkallë siç ishte në janar 2008, po me 2 shkallë. Nga 0 deri në 300 mijë lekë është një shkallë, mbi 300 mijë lekë është dy shkallë. Pra taksa progresive praktikisht ka hyrë në fuqi ose s'ka hyrë akoma, po do hyjë këto ditë. Është premtuar që do hyjë. Në këtë program Partia Socialiste ka propozuar heqjen e TVSH-s për inputet bujqësore, për gjithë produktet që përdoren bujqësi. Këtë gjë po e bën qeveria. Këta kanë propozuar për shkak heqjen e taksës biznesit vogël. Kam besim do e bëj dhe ato qeveria. Ku duhet dalë? Nga analiza që kanë bërë dhe studime që kanë bërë në lidhje me sjelljen e elektoratit shqiptar, është një përqindje shumë e vogël. Rreth 5% e elektoratit është që ose ndron krah ose merr ose smer pjesë në zgjedhje. Është nja 20% që janë këshu, e kanë salduar mëndi që s'marën më pjesë në zjedhje, flasë për këta që jetojnë Shqipëri, sa ata që janë jashtë, nuk vinë dokë fizikisht. Kështu që lufta, këtu bëhet për një 5% të atyre që marën pjesë në zjedhje. Dhe duke i kopjuar, të themi, qeveria, pothuajse gjithë të pikat një nga një, dhe që janë pikat më sensitive. Shumë, aji që shumica e shqiptarve deri në 300 mijë lekë kanë rrogën. Duke i hequr taksën këtyre qeveria, duke e bërë zero nga 10 që e kanë sot duke e hequr, pra i ka dhënë 30 mijë lekë në muaj. Këta premtojnë që do ta bëjnë mbas 23 qershorit ai bëri që sot. Këta premtojnë do heqim TVSH-n e plerave, makinerive të tjera ai bëri që sot. Këta premtojnë taksën e biznesit vogël do ta bëjë që sot. Nesër, se ka bërë sot do ta bëjë nesër, mbani mend. Pra, shoh që do vi puna, kur vi puna deri në 23 qershor, qeveria do i ketë bërë pothuajse të gjitha këto pikat e programit të këtyre. Këto që janë më të prekshme, ose nuk ka edhe un e kam lexuar vetëm një herë këto dhe ajo që do jetë akoma më detajuar, un do ta lexoj një herë. Po zbesoj që ta lexoj gjithë publiku me vëmendje 200 faqe sa do bëjnë këta. Gjërat më thelbësore janë disa pika që rezonojnë një herë. Moqë taksën, moqë taksën e biznesit vogël, moqë taksën e pagesës. Kështu duhet të pyesja çfarë? Ta them jo më një vezë kam pyetje. A ndikohet publiku nga këto? Jo, këtu e kam. Ndikohet votuesi nga këto premtime? Një 5% ndikohet. Ky është 5%. Okej. Pra, dhe gjithë puna do vi pastaj në çështje besimi që do ketë ky 5%. Se ajo pjesa tjetër pastaj janë ata një pjesë votojnë gjithmonë majtës, si pjesë voton gjithmonë djathtës edhe hajtë të janë ndrosh mundin e tyre. Janë tifozat, njëri është tifoz me Dinamon, tjetër me Partizanin, njëri me Realin, tjetër me Barcelonën. Okej, okay, po... Tani ta mbaroj të lutëm argument. Po. Se se mbaroj argument. Pra, kam përshtypjen që në fund fare, në datë 23, do vi puna, tek besimi që do ketë ky 5%, se cila forcë në 4 vjetët të arshme, do qeverisim më mirë, se paka shumë, do ketë shumë dëshirë, po më të kapshme do e njësoj. Dhe kam përshtypje që këta Partia Socialiste, se tu është ka erën që frynë mbrapa veleve tyre, për faktin e thjeshtë, se ka 8 vjetë kjo qeveri, është konsumuar skandalet, pavarësisht sa asë njësë është dënuar, po këta 5% që ndrojnë votë, këta janë më të ndjeshit nga padrejtësit, fakt. Edhe më të si tush nga kjo padrejtësia që këta të fuqishmit gjithmonë bëjnë që të duan, pasurohen, bëjnë disa vila. Për shumë, kërë ministri para 8 vjetës jeton të diku në një palat në brak. Tani ka një palat luksoz, jeton një palat luksoz të. Fëmijët e ti kanë vila në për plajët më luksozët.
Kupton, dhe i ribën nga 3 herë bile. Kupton? Dhe kam përshtypjen që në fund ky 5% që pra, do ndikohet më shumë nga fakti që do besoj tek Partia Socialiste që do qeverisin 4 vjetë arshme më mirë, më me devocion, do fusi këtë frymën që tham të ndëshkushmërisë të zyrtarëve të lartë, do jetë më do paksoj evazionin fiskal. Se e kupton shumë mirë, njeriu thjesht e kupton shumë mirë që po u paksoj evazionin fiskal, do ketë më shumë të ardhurë. Do ketë më shumë të ardhurë, do bëhet shkolla më e mirë, do bëhet spitali më i mirë etj etj. Zalosha në fakt përshkroi shumë mirë atë që po ndodh sot në Shqipëri. Ajo që po ndodh sot në Shqipëri është që agjendën e cakton opozita. Nëse më pyet mua apo këdo nga opozita çfarë do ndodh javën tjetër, isha duke ta treguar, do bëjmë këtë, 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 do prezantojmë shkallën e progresivitetit të taksës, të gjithë mekanizmat e lehtësimit të jetës në fshat, të gjithë mënyrën se si do hapim vende pune, po të pyesësh dikën nga qeveria çfarë plani keni për javën tjetër, s'kam plan. Se siç e tregoi dhe Zalosha, kanë rreth 3 muaj, nuk thonë më tani taks marksiste se po fillojnë të aplikojnë vet. Po pyetja që un kam për njerëzit është njësoj si një produkt që blejnë kudo, kur blejnë një çantë fallco, një çantë origjinale. Nëse vetëm me një vot që është i njëjti çmim, ti mund të kesh origjinale, pse do marrësh fallco? Ai po thotë un të ofroj një kopje, një lëkurë të rrem, një pellush të rrem, një jeans të rrem, një kostum të rrem. Nëse tjetri thotë për të njëjtën vot, un po t'jap të vërtetën. Pse do blesh kopjen? Kështu që un besoj që njerëzit janë më të zgjuar sot të dallojnë një kopje nga origjinali. Kështu që në fakt ajo që thuhet në anglisht që komplimenti më i madh që mund t'i bësh dikujt është ta kopjosh. Edhe un besoj që komplimenti më i madh që po i bëhet opozita është që po kopjohet me intensitet lart. Po kujdes. Kopja nuk zgjat shumë dhe nuk është e vërtet. O griset, o është arreme, o i del boja shumë shpejt. Gjermani. Dhe ajo që dua të kujtoj është që kemi qenë të gjithë edhe pak të shushatur se si pati guximin tulej tek Aria Ismail Qemalit. Për 2 javë vjen ligji i nënshtetësisë. Jo 2 javë, dashur, ka kaluar 2 muaj. Ligji i nënshtetësisë është asgjë kundi. Bëri një takim me studentët dhe në fakt në radhë parë ishte ulur avokati i Andrea Prendit, i gardistit që vrau 21 janar, i cili hiqej si student që kërkonte punë, derisa media kapi dhe kuptoi që ishte një i vënjeti njerëj që kishte qenë sallë gjyqit përpara me Andrea Prendin. Dhe ai fliste për mrekullinë ekonomike dhe pyetja që njerëzit kanë është, "Ok, po kishte 8 vjet për ta dhënë punësimin trimve." Kishte 8 vjet për ta hequr taksën për 300.000 lekë. Kishte 8 vjet për ta hequr akcizën e naftës. Kishte 8 vjet për të bërë gjithë ato ndryshime që sot po i propozon opozita. Kështu që askush nuk e ha më sapunin për djathtë. Thuash dikujt ha sapun me zor, kjo është një nonsens. Kështu që është shumë mirë që kemi arritur në këtë fazë ku nuk ka më as debat. Qeveria praktikisht është dorëzuar dhe thotë këta vëlla kanë drejt. Un po shkoj me turavrap për ta humbur pushtetin, të gjitha sondazhet nxjerrin humca, ta mbush dekorin me stafin tim që të më thon ose të bukur ai kam rrobat mbretit, ndërkohë që mbreti është totalisht lakuriç, dhe t'u themi njerëzve blini kopjen ton dhe mos blini originalin. Njerëzit s'kan budallën, nëse një vot është një vot, atëherë marrin originalin dhe më vjen mirë që qeveria është dorëzuar që ta shtin këtë betejë. Dhe nëse agjendën sot po e cakton Partia Socialiste në opozit, le ta caktojnë në qeveri, sepse gjithsa po caktojnë në agjendën kombëtare të vendit dhe temat për cilat ne flasim dhe vendimet që marrim. Dhe ajo gjëja që doja të tërhiqja vëmendje në diskutimin e Zaloshës është që po jepen këto premtime, po asnjë gjë nuk ka kaluar në parlament. Janë të gjitha për efekt elektoral, nga ligji i shtetësisë deri tek punësimi rinor pa taksa, deri tek 300.000 lekë pa taksa, janë të gjitha vetëm konferenca shtypi dhe asgjë nuk ka kaluar në ligj. Për njerëzit që do marrin rrogën këtë muaj, do kuptojnë në fund të shkurtit që asnjë gjë s'ka ndryshuar. Një konferencë shtypi si ajo e shtetësisë, e cila për 2 javë harrohet dhe në xhepin e tyre është e njëjta grop siç ishte në janar. Sekondat e fundit të reklamave dhe jam në pjesën e fundit, gjithashtu 10 minutat e fundit na kanë mbetur. Kam shumë pyetje që nga lista që do hartohen, kush do përfshihet në to, emrat të rinj të vjetër, miti i Berishës që nuk kryqëzohet nga pushteti, roli dhe fuqia e Ramës brenda PS-s, a është i pakundësueshëm pas pak? Jemi në minutat e fundit.
Për programin, ka shumë pyetje, ne në fakt kishim zgjedhur dhe një insert, nuk e di nëse kemi kohë më, po ti përmend shkurtimisht, deri gjë mund të hapi vetëm si pamje, disa komente të Henri Çilit për fushatën aktuale të Partisë Socialiste, ose siç i quante ai tre defektet paraprake. Së pari është se jeni të paqartë, jeni konfuz me historinë e taksës së shesë, për cilën në fakt edhe na mori debatin më të madh sot. E dyta ishte një lloj urie politike dhe ekonomike e opozitës për të ardhur pushtet pas 8 viteve në opozitë, dhe e treta që opozita sot më ka një problem me kompetencën. Dhe nuk e njeh dhe me ekspertizën. Okay. Dhe një mungesë të know-how dhe të shifrave, që ju ka akuzuar dhe kryeministri që nuk i keni korrekte dhe të updatuar atë. Mos e jep insertin sepse na kursen ko. Jo, kaq, e thash. Spari po më citon një analist hapur i qeverisë. Unë respektoj ai është mendimi i tij, por Henri Çili është një analist i qeverisë shqiptare dhe i kryeministrit shqiptar. E dyta, ajo që dua të them është që rasti Henrit është rasti rasti njerëzve që Henri nuk është këtu. Flit për ato mendimin e Henrit. Po po, do të flas për mendimin. Debato me identitetin. Po duhet dhënë konteksti pra. Konteksti po flasim për një njerëz që nuk është se ka pasur një pozicion miqësor me opozitën. Jo, mirë, për tre defekte që ai ka thënë. Atëherë, marrim të parin? Po. Thuaj thotë që është e paqartë. Vetëm fakti që merret me taksën progresive, do thotë që Henri ka rënë gjithashtu në të njëjtin çark si qeveria shqiptare, që nuk ka një projekt vetin, sepse unë them mirë, dakord, ne kemi gabim, po ju çfarë ofroni? Si ju ofroni asgjë? Ne themi që duam ta ndryshojmë kështu. Po, mos pasurit e një kundër oferte, sigurisht e zbe argumentin. Dhe defekti kryesor i këtij argumenti është që nuk e ka një kundër ofertë. Thotë, ju e keni gabim, ne do ju kopjojmë ju, po ju prapë keni gabim. Ku është nonsensi këtu? E dyta, sot besoj që kemi, unë fakt jam 10 vjet në opozitë, që në 2003, kam qenë në opozitë kur qeverisej jo aq mirë nga Partia Socialiste. Kështu që unë opozitën nuk e konsideroj smundje. Unë besoj që njerëzit duhet të jenë në opozitë me pushtetin, me padrejtsinë, kudo që e hasin ata. Dhe luma e njëri që jeton si opozitar dhe ka i shpirt kritik të gjërave, nuk e shoh këtë si një padurim. Apo, jemi të paduruar që të bëjmë disa punë mbarë për vendin? Absolutisht. Jemi të paduruar që t'i kthejmë dinjitetin Shqipërisë? Absolutisht. Unë kam jetuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk besoja kurrë që do kthesha në Shqipëri, ku kryeministri im, ministria e integrimit, gjykatat shqiptare do i thoshin Amerikës rri larg Shqipërisë. As nuk më shkonte ndonjëherë në mend një gjë të tillë. Kështu që po, për këto gjëra jemi të paduruar. Unë besoj që ka njerëz në këtë sallë, mbas kurrizit tën, po edhe mbas gjithë kurrizit ton jashtë kësaj salle, që janë të paduruar që të mbarojnë listat nëpër dyqane, që janë të paduruar që të mbarojë diskriminimi që u bën gjykatat shqiptare, që janë të paduruar që këtë ilaçin që tregova të kenë mundësi ta përballojnë me një ditë çmim në Shqipëri si edhe në Kosovë. Kështu që po, ky lloj padurimi është një padurim i cili një njeri në statusin e Henrit sigurisht nuk e ka sepse jetën e ka pak më të rehatshme si shqiptari mesatar. Okej, ka një problem me kompetencën dhe po me. Dhe treta, Partia Socialiste ka problem me kompetencën? Krahason dot kompetencën e Edi Ramës, sekretarit bashkie 10 vjet me rrumpallën që mi bë gazi i botës të Sali Berishës. Shikoni pak vetëm performancën e Edi Ramës në projektin TED, në konferencën që bërin në Selanik në anglisht, në një anglisht të përsosur, dhe që ngriti sallën, e flas si dinjitet për një shtetar shqiptar dhe karagjuzllëkun e kryeministrit në Munich ku parlamentarët gjerman i bërtisin nga mbrapa, Marti Atisari detyroi të ndërprishte fjalën. Kështu që kur flasim për kompetencë, çdo antar i Partisë Socialiste, jo në kryesi edhe deputet, çdo antar i Partisë Socialiste është më kompetent se ministri ynë i rendit, okay. Që është një figurë groteske që është harake. Kam pyetje të tjera. Për cilën kompetencë? Flasim për kompetencën e integrimit ku është e pa arsyetueshme që ministri i integrimit nxjerrë deklarata kundër ambasadës amerikane. Domethënë, çdo shqiptar mesatar ka kompetencë disa herë më të lartë se ministrat apo kryeministri. Çdo shqiptar i arsyeshëm kuptohet më qartë se sa thashë themet që bën kryeministri mbledhjet e qeverisë. Kështu që për kompetencë vetëm Partia Socialiste, po çdo qytetar shqiptar është shumë më kompetent se ka njerëz. Do bëjmë një marrëveshje që të bëj unë disa pyetje dhe të kem përgjigje. Po më që kishëm me merak editorialin e ka qenë kritik ndaj. Do i themi të gjitha dhe ata që mendojnë ndryshe. Patjetër, por çfarë mendoni ju? Por duhet arsye pse në një gjysmë mënyrë kërkoj ndjes, është po mundosha të ofroja kontekstin e njeriu që ka shkuar. Pa një njerëz i cili tek taksa progresive do jetë nga ai që do paguaj pak më shumë taksë sepse përfaqëson grupin atyre që janë milionerë sot në Shqipëri. Dhe para taksa që do paguaj shtesë Henri, një gjyshe ose një gjysh i cili është me pension, do t'i gëzojë në të mira dhe në ilaçe më pak lira, po kjo është formula që ne ofrojmë për shoqëri solidare.
Në shtator, disa muaj më parë, keni bërë një tezë, konsideruat në fakt në u bë mjaft publike në mediat online, gjithashtu pati komente që e debatuan propozimet tua, ishin pesë të tilla, po do ta nis me të parin. A është Rama lideri pa kontestueshëm sot në Partinë Socialiste? Unë besoj që Edi Rama është sot në formën e vet më të mirë, është lideri më kompetent që mund të ketë parë Shqipëria në 22 vitet e fundit, njeriu më i qartë dhe më i artikuluar dhe që përfaqëson një histori të vërtet shqiptare. Historinë edhe të një studenti kundër komunizmit, që përfaqëson një histori edhe të menaxherit suksesshëm, një histori dhe të emigrantit, një histori dhe të një politikani në tranzicion, i cili të paktën brenda Partisë Socialiste ka vënë disa norma dhe disa rregulla. Pika e dytë ishte se kemi arritur në pikën mbas 8 viteve qeverisjes së PD-s që ishim më mirë 8 vjet më parë me PS-n. Jo, kur kam hedhur atë test, kam pasur parasysh ato që u provuan sot. Njerëzit mund të kenë, dhe unë jam i pari, nëse ka njerëz që shihet ende si dele zez, duhet të jem unë, Partia Socialiste. Po di çfarë, unë jam gjithashtu i pari që them që siguria publike ishte më mirë 2005. Gra që nuk që thoshin të heqin vathë, të heqin varse se po na therrin në rrugë, në atë kohë nuk kishte. Ekonomia nuk kishte këtë grop që është sot. Borxhi publik atëre ishte 25%. Borxhi publik sot 70%. Okay. Më thoni, ka familje që mbahet me 70% miell hua? Nuk mendoni ka. Realisht? Në minimalisht të dy fusha po ishte më mirë. Mendoni realisht se miti Berisha që është i parrëzueshëm është thyer? Unë besoj që miti që Berisha rrëzohet është thyer më mirë nga gjitha në Burrel, është thyer në Kavaj, është thyer në ato vende në pushtetin vendor ku ne kemi fituar në mënyrë plebishitare. Pse? Sepse kemi qenë më të organizuar dhe kemi bërë fushata më të forta dhe më të bashkuara dhe këto janë modele që do të përdorim në fushatën e ardhshme. Meqense jemi tek fushata, dhe përmitim Berishash. Figurat më qytetare sot që kanë rrethuar në atë kohë kryeministin Berisha, sot nuk janë më. Se s'mund të thuash që Bamir Topi dhe Besim Mustafaj janë figura qytetare. Pra njerëzit më qytetar i janë larguar, kështu që miti i rrëzimit në fakt është shkaktuar nga vetë ai pasi është rrëzuar brenda grupimit vet. Nuk përfaqëson më qytetarët që drejtuan lëvizjen e dhjetorit në atë kohë, dhe nga 385 firmëtarë të Partisë Demokratike, Eduard Zaloshi është një dëshmitar këtu, janë vetëm duket 8 ose 9 prej tyre, kështu që në fakt autodestruktiviteti i tij ka qenë shkaku i vetërrëzimit dhe ky mit ka rënë dhe besoj që ajo tetë shndron. Lista do të ketë prurje të reja, ka pasur disa që janë bërë publike edhe nga media, nga shoqëria civile, të tjera, dhe çfarë raporti do ketë me ata që janë Partinë Socialiste apo të vjetrit me të rinj dhe do të ketë të freshit të përfshirë në lista? Unë di të them që Partia Socialiste është një grup dinamik, edhe një grup që ka gërshetuar shumë breza, pat prezantimin Alfred Pezës, që besoj është një prurje shumë cilësore nga bota e gazetarisë, dhe unë besoj që politika bëhet më mirë kur më shumë njerëz prej vërteti, që vijnë nga historitë vërteta njerëzore dhe histori suksesi, angazhohen politik. Dhe besoj që nuk është sport për spektator, për sport për ata që zbresin fushë, kështu që nëse dikush do ta ndryshojë politikën, bujrum të vi në fushë, kjo fushë mund të jetë freshi, mund të jetë grupi parlamentar, këshillat bashkiak apo çdo angazhim tjetër publik. Prurje, më duket se ka dhënë Partia Demokratike, Selami është më i përfoluri së fundmi, zotë Zaloshnje. Si u duket si rikthim politik? Nuk e dim nëse Selami do jetë në listë në radhë parë, sepse të paktën le të themi që dha një deklaratë vetë ofruese. Po të paktën ai u ofrua. Tani puna e Selamit është, unë jam në çik pozicion të vështirë se kam qenë njeriu që e kam përkrahur edhe publikisht, edhe e kam nxitur edhe privatisht në vitin 2005 që ai të vinte të bashkohej me Partinë Demokratike kur u kthye në fakt shumë të tjerë themelus. Për një arsye shumë thjesht sipas meje. Shqipëria ka nevojë për rotacion politik të paktën çdo 8 vjet. Dhe në 2005 ishte kishim 8 vjet Partinë Socialiste në pushtet dhe qeverisja Nanës perceptohej në mënyrë masive nga publiku si një qeverisje e korruptuar. Dhe pavarësisht gjunaeve të Berishës të mëparshme, pra, unë isha i mendimit si shumë të tjerë, edhe Erjoni madje ka qenë i këtij mendimi që duhet kishim një rotacion politik. Dhe Eduard Selami, atëherë pikërisht atëherë kur për mendimin tim duhet vinte, nuk erdhi. Dhe po vjen tani kur kjo qeveri ka 8 vjet dhe që më duket po ngjan pak nga perceptimi publik, po bëhet si qeveria e Nanës në 2005, që perceptimi publik e tregon dhe Transparency International apo jo lutet. E kupton, ka arritur nivelet shumë të larta të perceptimit korrupsionit, kur kemi gjithë këto ngjarje shumë të rënda, që kanë ndodhur këto kohë të fundit, dhe më duket në të vërtetë i çuditshëm kthimi e Eduard Selamit me 8 vjet vonesë dhe kur
më duket se është një anije që po mbytet. Pyetjet e fundit, vërtet kemi arritur limitin se duhet të dhe lane analizme nëse kanë. Zëtë Viljaj, ka shumë pyetje në Facebook, po ne nuk e adresojmë do të gjitha, po marë atë që besoj se ka qenë edhe shqetësim për Partinë Socialiste, për një lloj bindje ideje që është krijuar se votat vijnë në Shqipëri. Si do marruash votën, thot dikush në Facebook. Ka shumë drejtë, dhe në fakt, gjithë raportet e provuan që vota vijnë në Shqipëri dhe kur është shumë afër, ajo transformohet me gjykat dhe në fund fare përfundojmë me udhëheca të qytetit ose të shtetit, cilët shikojnë si menaxhojnë. Pse? Se nëse nuk e di që qytetarët kanë dorë, atëherë ti mund të bësh çfarë duash. Unë besoj që ne kemi pasur disa histori suksesi, ku kemi transformuar fitore që duke kanë qenë të pamundura. Duke e pamundur fitoria jone e Sarandës, me atë betonizim dhe me ato para pallatesh, e pamundur. Duke e pamundur fitoria jone e Kavajës, ku ne kemi thuajse pesëfishuar rezultatin ton, apo fitoria jone në Burrel dhe në vende tjera. Ajo që kemi kuptuar është që ne kemi fituar dhe në qendra votimi që ndodhen Bathore. Dhe për kuriozitet të gjithëve, komisionerët tonë në Bathore kanë qenë gra. Të ndershme, besnike, që nuk toleronin padrejtësi, që nuk tundoheshin, që nuk e hanin presionin. Kështu që në këtë sens, ne kemi akumuluar një pafundësi eksperiencash, se si funksionon intimidimi votës, si u japim njerëz kurajo, ndoshta duke u thënë dhe kalkulime, se vota për Partinë Socialiste të kursen më shumë para dhe të kthen më shumë para në xhepin tënd se sa rushfeti, kemi bërë një organizim kapilar më të mirë. Dhe në fund fare, me gjithë masat që kemi marrë ne, me gjithë ushtarakët dhe njerëzit që po përfshihen në sigurinë e votës, me gjithë komisionerët që janë më të trajnuar, me shumë zvendësime që kemi bërë, çelësi i suksesit do të jetë një pjesëmarrje e lartë. Okay. Dhe një pjesëmarrje e lartë, siç thon sondazhet ku mbi 90% e njerëzve thon ata të pyetur, thon që do të marrin pjesë. Unë besoj që është e vetmja garanci. Okay, Tirana nuk do të ishte e tillë nëse do kishin fituar me 10.000 vota, kështu që nëse do të synojmë fitore 10.000 votëshe dhe çdo njeri do e konsideroj votën e tij të vlefshme sa për 10.000, unë besoj që kjo është formula që jep garanci dhe këtë formulë mund ta realizojmë gjithë bashkë. Ajo që ne na ngrohtë, ne na ngrohtë që ka një rritje të jashtëzakonshme të trinjve që janë përfshirë dhe ka një entuziazëm të jashtëzakonshëm në shumë prej aktiviteteve që ne organizohen më kollaj, njerëzit janë më afër. Dhe besoj që ky lum njerëzish dhe ky entuziazëm për ndryshim, unë besoj që do të jetë vetëm garanci që na jep. Tani dolëm të propaganda, më duket dhe nuk kam kohë as për ta transmetuar. Luti, një përfundim tënd, një pyetje, po vetëm 30 sekonda, dhe 30 sekonda Zeloshnja, ndërkohë që i kam hyrë kohës lajmeve, ndjes. Një parti politike gjykohet jo vetëm nga ato që thot, por edhe nga ato që bën. Dhe testi për partitë politike janë fushatat elektorale. Në qoftë se Partia Socialiste do të bëjë transparente listën e deputetëve në kohë, bashkë me Sivit Përkatëse, siç ishte rasti i Alfred Pezës, do të ishte një shenjë mirë të shikonim se çfarë cilësie do të ketë parlamenti i ardhshëm. Do të jetë, ku diun, me biznesmen dyshimt, me njerëz të fortë, me ish policë apo ku diun se çfarë, do të me të tjerë apo do të ketë vërtet njerëz siç përmendë Rioni. E dyta, në qoftë se Partia Socialiste do të dëshmonte një model, do të thoshte të bënte transparencën financiare të fushatës. Do të thënë si qysh tek nga vin para. Nga vin ku shpenzohen? Don këto janë teste që lakmusi i kësaj. E treta do të themi mënyra e bërjes koalicioneve. Nëse do të një mendim shumë personal, nëse do të domethënë ti shtrihet barka së LSI-s që hajde me ne se ti je majtë e tjerë tjerë kur dim gjithë këto historie, më the tash, do të ishte një pikpyetje e madhe. E fundit do të thoja këtë që domethënë vendi ka nevojë të themi për modele, domethënë çfarë vuan sot Shqipëria në kuptimin që e ndjen çdo njeri është një administratë publike solide. Si do të garantohet që do të ketë partitokraci, do të thotë 4-5 parti apo 14 parti që futen në parlament dhe kafshojnë administratën publike duke e bërë. Ka, themi, plot të tjera, po për mungesë kohë. Ja, ruajmë ftesën, zot Viljaj, ta ftojmë dinjë një herë tjetër se nuk konsumuam as gjysmën e temave. Zaloshnja, një koment, një pyetje fundit? Për mua është shumë e rëndësishme që Partia Socialiste, përveç gjithë kësaj pune që po bën me programin, me artimin e listave, me krijimin e masave mbrojtëse për ruajtjen e votave të tjera, duhet të bëjë një punë shumë të madhe në drejtim të zgjerimit të koalicionit opozitar. Kemi dy parti të reja, të cilat janë shprehur hapur se duan rotacionin politik. Rotacionin politik do të thotë që ti ke fjalën për FRD-n dhe AK-n. Për rotacion politik do të thotë që ti ke kjo parti që është pushtetet, të vinë partitë opozitare. Pra, është shumë e rëndësishme për mendimin tim dhe mendoj se nuk është bërë saç duhet deri më sot nga Partia Socialiste për të krijuar mundësinë një koalicioni paraelektoral edhe me këto dy parti të reja që mendoj se do kenë
goxha për krahë elektoral. 10 sekonda. Atëherë 10 sekondat janë këto. Ashtu siç ishte prezantimi i Alfred Pesës, besoj do të vazhdojmë prezantimet e figurave që do të shtohen, po dhe të ndarjes ekipeve sepse fushata e re na dikton 12 mini fushata të vogla në 12 qarqe, kështu që do të kemi 12 ekipe. Garancia për një administratë të ndryshme mjafton të shohësh bashkinë e Tiranës kur menaxhohet nga Dirama. Nuk gjen dot një kushëri të Diramës që punon aty dhe nuk gjen dhe ke motra dhe vëllezër të pushtetarëve të këtij pushteti, të cilët duke qenë se ishin kompetent vazhdonin kryenin punën e tyre. E treta për partit aleate, Zaloshi e tha shumë mirë, via demarkacionit është rotacioni, kush është për rotacionin ka pasur një derë të hapur. Dhe fundit që do të them, duke qenë se ka 22 vite nga tranzicioni, do të votojnë për herë të parë ata djem dhe vajza, të cilët kanë lindur pasi Berisha ishte bërë president për herë të parë. Kanë lindur me Berishën president, kanë kapur moshën 20, 21, 22 me Berishën ende në pushtet. Kështu që nëse do të jetë betejë dikujt, do të jetë betejë e trinjve që duan rilindje dhe që duan 22 vitet e tjera të kenë me njerëz trinj. Faleminderit. Kaq kishte për të thënë sekretari për rinin dhe emigracionin Erjon Veliaj në këtë debat të sotëm me zotin Lutfi Dervishi dhe Eduard Zaloshnja. Faleminderit që ishit, faleminderit dhe ju për vëmendjen, të shumtë me mesazhet dhe komentet sonte. Shpresoj ti kemi arritur pritshmërit tuaja pak në ato që doni të dëgjoni. Natën e mirë. Ky program mundësohet nga Vodafone, sponsor